Zonja dhe Zotri. Drejt për drejt nga studiot e Syri Televizion, Dojna Mema dhe Florian Binaj prezentojnë Piranha Show! Mirëmbrëma të gjithëve, mirëmbrëma! Mirëmbrëma, mirëmbrëma dhe gëzuar ditën e verës! Gëzuar Dojna, amblu, dabëdi, dabëda, dhe dhe... Me ti që e bërë një smerald! Unë jam bërë një syth i bukur në prit dhe shpërthimin! E nuk e di po, festa ime preferuar është pa dyshim dita e verës. Më duhet shu si kur gjatë gjithkos, në fakt duhet fillu e vera, dheri sa dalim plakat. Qa? Edhe jo, dhe jo verore do si do. Përsa e që me dojon? Kjo është aj verore. Si aj verore, mo? Êshtë aj verore, matë pulsin, matë orën, bën sa hapa bën në dit i tregon gjitha dhe lidhet me qatë GDP-në dhe thënë kjo përgjigje, nuk meren fare unë. E më mirë, këshu e keni ju, ju që keni 3 fëmi, keni aj verore. Ne që kemi akoma një fëmi, kemi i verore të thjesht, që në lemron thjesht kur bjenë pran vera. E, po kjo aj verore që kam unë, të regon edhe sa pedofila kemi afer. Ashtu? Në fakt, po të regon sa pedofila po nashojnë në këto momente. Mirë, kjo i mja të regon që vinë dalë në dyshet, për shumbull. Edhe po nuk kërë të ndalë në dyshet, nuk është e nga bëhet vonë, ha? Rëndësikat nga vinë ata italianët, polakët, lalin bjellin flokët, bjellin lesht, ata në duhen edhe. Të lutam shumë pak më shumë respekt për dalë në dyshet, se kanë qënë turistët e partë të këti vëndi. Që në kone komunizmit bëni këshu hyrje dalje pa viza? Po, po, është e vërtet. Dalë në dyshet mund t'i quaj me plot goj, ndërtueset e para pa leje në Shqipëri. Ata nga prishën si njërshme. Ata nga e futën këtë vesën e keqë. Mes mrena palatit të bështes, mrena palatit. Ato, folet, në përshkallë. Po mi më mirë të parët të që ndërtonin paleje, ama të vetmit që ndërtonin në forma silësore, se bjën tërmet e shumë për palatet, ndërtimet e dalën dyshëve, aty i ke gjithë kohës. Nuk i gjenë gjëmë, nuk i marë vesh se simë. Dhe mi që i imin të këdita e verës, ka lezet. 315.000 koncerte e mërë në tira. Po, kemi patur aktivitet, po e vërte. Fjellu si shaka kjo dojna. E mbaj mën. U feston të dikur vetëm në Elbasan. Edhe ta shi thane atër në kone nanës. Po të marim një gjithë dhe neve të festojnë se krye qitetë. Po mirë më me, bab, që të ke një ka, bab. I merë, merë. Merë këte, merë këte, merë këte, merë këte, merë këte, merë këte. I morëm gjitha dhe i kemi lonë Elbasan vetëm dy gjëra. Mos të keq kuptoni. I kemi lënë vetëm Bajram Begën, presidentin, dhe atë tipin. Si fillim një lule, pastaj do vazhdo. Nuk jam fare dakord me të Fjalë. Pse? Se kryeministri, për shembull, e festoi në Shkodër. Po. Ka një dashuri, një dashni më saktë, jashtëzakonshme për Shkodër, ai sa duket sikur ka marrë pasaportë shkodrane. Po, po. Po shiko, ai, duke parë që vetë është gjyqtar, kryeprokuror, kryeministër, ministër, ministër i jashtëm, president, mret, gjitha gjonë, thësh, është e shpreje, a i shkodranë të në i banë. Po, unë kënë këmë shkodranë e se pas kam ditë maj. Po, mirë, a i e ka thënë që është shkodranë, dhe i të skazë gjithë që diqme. A i ka thënë që është nga Venediku. Si Venediku, ma. Po, po, po. Po, që Venedik, zeza? Gjyshi halës gjajës babit të tezës e nënës, gjyshi të stërgjyshi të tezës e halës e motrës, ka pas një tezën e halës e gjajës e dhe... Që ishte ka Venediku? Ka Venediku, po. Ja... Dhe ku përmytët... Sheti qa koincidencë si li dhe gjërat. O, Lali, asë gjësë në dhe asishtë këtë vend. Edhe ku përmytët Shkodra, bashkohet me Venecijën, bo nishë, një bashkohet si shtetët, andaj. Oke, mirë, paska arsye, paska arsye, paska arsye. Gjithësi, ndërko që kryeministri nxjerr foto nga Shkodra, ndërko që në Tiranë bëjnë nami duke ngrënë tonelata me ballokume, ingranazhet e sistemi drejtësisë në Lezhë vazhdonin të funksiononin. Dhe mos rëndsh në ato ingranazhe, larg qoftë. Të bëhet fjalë për rastin e zotit Gjergj Simoni, i cili u bë shumë i njohur sepse shkoi të denoncon të një rast korrupsioni dhe përfundoi i denoncuar se denoncoj një rast korrupcioni. Piranja jo në Real Dualica është marë pikërisht me këtë rast dhe më në fund kemi një përgjigje nga drejtësia Lezhë. E ndjekim. Këtu nuk ka drejtësi, por kështet denon. Historinë absurde të Gjergj Simonit e kemi të reguar 2 javë më parë, teksa kërkonim të kuptonin se si një bashkëpunëtor i medjas në luftën kundër korrupcionit rrezikon të dënimin me burg. Për fajin e vetëm, dokumentimin e një rasti mitmarrjeje. 4 muaj më parë, publikuam rastin korruptiv të mjekot dhe ekspertit mjekoligjor në spitalin e Mirditës, Zef Përduka.
Ky i fundi nuk pranonte të kryente ekspertizën dhe shteta si Gjerë Simoni duke i kërkuar hapur para. Me cinizëm tipik të zyrtarve të korruptuar. Shefi ka jam nga dhe një lejtër për marrë të mikë e lëgjok të nërëshen. Ka marrë këtu, mas ga bo, mas ty diç, i kanë po lejtë që mba shefi i kemive. Doktori, zëf për duka, më kërka 100.000 lek. I këta gjejtë dhe në fond javësa, nuk ta që i lejtën në leshta. Jeni i bindur tani që keni marr lekët? Po. Dhe pranoni? Dhe pranoj. Ju duket korrekte kjo? Jo, s'ish korrekte, po mi kanë vetëm. Veprimi është shumë i shëmtuar nga një mjek me 30 vite karriere. Patjetër. A është shëmtuar veprimi juaj? Po, po. Shëmtuar nuk diskutoj. Do ja ktheni lekët qytetarit? Patjetër. S'ka vlerë, çe. Zot. Urdhë. Çe. E ndërsa mjeku Zef Përduka u arrestua menjëherë nga policia Rrëshenit për denoncuesin e tij, fati nuk u tregua më i mirë. Nga organi i akuzës, ai u konsiderua bashkëfajtor me mjekun e korruptuar. Pas historisë tek Iranja, me thirrje oficerit policisë gjyqësore në prokuri, dhe mbani me dije shkresën e vet. Mbasi unë deklaroj se çka ka më thënë doktori, çka më ka thënë doktori, merri letën, kam datën e gjyqit si i pandehur. Unë për veten time, ai merr paret edhe kështu korrupsioni luftohet i doktorave, edhe ose i shtetit. Në realitet, bazuar në ligj, ndaj Gjergjit nuk mund të ngrihet akuzë për rastin e fjalë. Në parim, gazetari ka deleguar veprimet të infiltruarit. Formalisht nuk ka lidhur një marrëveshje me organin procedues, por ka qenë në një të mirë publike dhe politika penale nuk parashikon të marrë të pandehur ose të marrë në ndjekje penale një person që nuk ka lidhje me dashjen në kryerjen e veprimeve të tij. Tani le të bëjmë krahasimin me rastin e mjekut Edvin Prifti, një subjekt i spakt i akuzuar në mes të tjerësh edhe për korrupsion pasiv. Absurdi në krahasim me rastin ton ka të bëjë me të paktën 7 denoncime në adresë të mjekut të njohur. Pra, 7 persona kanë dëshmuar se i kanë dhënë lek atij vetëm për shkak të detyrës si mjek që ushtron, edhe pse është vetëm fjala atyre përballë fjalës së tij. Asnjë regjistrim audio apo video, asnjë dokument që vërteton akuzat, nga këta të shtatë asnjëri prej tyre nuk është subjekt hetimi, pavarësisht se në interpretimin ligjor të prokurorës Fetau, duhet të ishin të akuzuar për veprën penale të korrupsionit aktiv, por prokurorët e SPAK, duke se mendojnë krejt ndryshe nga prokuroria jonë, e cila duhet të sqarojmë se ka një rast shumë të lehtë për të zgjidhur. Nëse shumica denoncuesve të mjekut Prifti janë kujtuar sipas kanë dhënë rishfet atij, vetëm kur ai u shfaq në media, në rastin e mjekut Zef Përduka, kemi një bashkëpunim me median që është i dokumentuar me audio dhe video. Nisur nga kjo situatë absurde, kërkuam të kuptojmë se ku është bazuar prokuroria e çështjes Matilda Fetau, e cila u mundua të shmange plotësisht këtë argumenti. Mendoni se demoralizoni denoncuesit e tjerë në media në emisione investigative? Mendoni se demoralizoni? Prokuroria ka një prokuror media që mund. Kush është ana objektive dhe subjektive veprës penale? A mund të na thoni? Kush është ana objektive dhe subjektive veprës penale? Pse nuk na ktheni përgjigje? Pas kësaj përballje me prokurorën dhe pas pretendës së saj që kërkon të dënimin për denoncuesin ton, shpresa vetme ishte tek vendimi i gjykatës së Lezhës, që do të jepej me datën 11 mars. Për këtë, ashtu si në seancat e tjera, ishin prezant për të kuptuar nëse trupi gjykues do të kishte një tjetër këndvështrim të këtij absurditeti të krijuar nga prokuroria. Gjergj, si ndihesh para kësaj seance të rradhës? Te veloshme parashikoj se nuk di se si po shkojnë punë. Intuita na thonte se nuk mund të bëj dy herë një etik gabim, dhe në fakt ashtu ndodhi. Më në fund një lajm i mirë për Gjergj Simonin nga gjykata Lezhës, sepse pas seancës së sotme është i pafajshëm. Ky ishte vendimi që mori gjykatësi Renis Sheshi, pavarësisht kërkesave të një pasionshme të prokurorës Matilda Fetau për ta dënuar me burg. Gjergj, si ndihesh pas përfundimit të kësaj seance dhe vendimit që jeni i pafajshëm? Unë ndihem shumë i gëzuar. A mendon se më në fund do vendosë drejta në vend? Po, patjetër do vendos. Nëpërmjet jush u vendosë drejta. U faleminderit shumë. Familja juaj si e ka përjetuar? Lodhshëm shumë. Se thoshë se do të dënojnë, no, po kështu po tash jam miq e shumë. Gjykata vendosni në lirimin e plotë të Gjergjit, duke e shpallur të pafajshëm. Mjeku Zef Përduka u dënua me 2 vite burgim, që e konvertohet në 2 vite 8 muaj shërbim prove për shkak të situatave shëndetësore. Gjithashtu, ati i hiqet e drejta ushtrimit të profesionit për 3 vite. Ne nuk e dinë nëse vëmendja mediatike ndikoi në një rast të tillë, por nuk mund të rrim pa përshëndetur vendimin e gjykatës së Lezhës dhe mbështetjen indirekte që ia dha mediave në një rast të tillë. Ja. Fantastika. Ky është një lajm shumë i mirë, Dojna, edhe pse duhet të bëj pak zhurmë që të rregullohet vjen vend. Po vjetra e qindra raste si ky, të cilët nuk kanë piranjat nga mbrapa apo emisionet gjashtë me të cilët mund t'i ndihmojmë, me ata çfarë bëhet? Me ata shpreha e famshme, zoti para në mbrapa. Tani ka ardhur momenti që një personazh i cili nuk është i njohur fare nga ju të marrë ato 15 minutat e tij të famës. Piranja jon Lediona, e cila vazhdon të vrapojë në dy maratona, madje ka njerëz që thonë e nxjerrin atë nga dhe vjen bën punën këtu, kap këta pedofila gjatë dhe futet prapë atje. Po kur del
më, natën. Po tash se s'ka si ti bajtë të dyja. Nxjerr me stil ata kështu. Ose është hologram atje, ne kemi realen. Edhe pse burri në fjalë që do të ndiqni është nga ato me b të madhe po me r të butë, nga ato burra të cilët kanë ofenduar, kanë rrahur dhe kanë dhunuar e tradhtuar gruan e tyre pas 12 vitesh dhunë sistematike, kërkon që të kthehet me të dhe t'i dhuroj jetën e princeshave. Po, çfarë lloj princeshe mund t'i kemi, nuk e di. Përballë mikrofonit të Ledionës, dashur miq, ai ka marrë përsipër t'i drejtohet të gjithë Shqipërisë me një mesazh dërgjuesi. Mos. Po, po. Të lutem, po na përgatit shpirtërisht për këtë. Ju lutem një peshqir për lotët. E do gruan? Që pos? Historia që do ju sillim sonë të është sa komplekse, aq edhe delikate. Ku përfshihen emocionet, dhunat, tradhtia, jeta është thurur e krye familjarit, ndjeca, dhe thirrja për të rinisur jetën nga e para. Martesa ime është gati 21 vjet, kam 3 djem, të madhin e kam 16, e dyti 14 dhe i treti 3 vjeç. Kem pas shumë marrëdhënie të mira, dashuri shumë të fortë ndaj njëri tjetrit. Kam pas probleme edhe më përpara, gjithmonë fajtori kam qenë unë. Kem pas debate gjëra të vogla. Debate për çfarë? Xhelozia nga ana ime. Gjithmonë për çdo problem shkaktar kam qenë unë, kam ndikuar edhe çik shoqëria e keqe, të dalësh me shoqëri të keqe, do marrësh rrugën e tyre normale që po. Lefteri është një 45 vjeçar nga Roskovecë i cili dëshpëruar për humbjen e familjes, kërkon që zëri i tij pendesës të dëgjohet nga të gjithë. Ai ndodhet prej disa javësh në arrest shtëpie pas një denoncimi të ish bashkëshortes, e cila duket se nuk e ka dhuruar më dhunën, pavarësisht pretendimeve të tij se kjo gjë nuk ka ndodhur. E ke dhunuar ish gruan? Jo, në botë. E ke tradhtuar? Po. Ajo e ka marrë vesh? Po. Ja shumë skaqe. Pak edhe nga ne familje saj, nuk kam pas marrëdhënie të mira me kunatin e madh. E jam dhe drejt dhe atia. O, ka ndikuar për keq, pasi urrëtin e tij e kam kthyer ndaj gruas, pasi nuk ka faj ajo. Në fundi kam dalë nga vetja, kam përdorur diçka çik alkoolin. Pra Lefteri ka tradhtuar gruan, ka shkuar shpesh herë deri në shtëpi dhe si të mos mjaftohej, gjithë natën e shkakonte tek nëna e fëmijëve të tij. Pasi dole nga vetja, si po dhja që po beja me, kthehesha edhe në qendrën deri në shtëpi, pa e bezdisu bashkëshorten time. Vija, shtrisha, flija gjumë, më ka kap telefonin, ka gjithë ca mesaje, bisedat që bende në parukeri, mua më vini lafet, e prisja dhe isha i pregatitur, që diçka do ndodhte. Ka qenë ndjo, bashkëshorte ime bisedon dhe me gratë e lagjes, që do i shikoni ju, që ka përndodhë. Dhe në fakt, aq faj nuk ka patur, sepse jeta e shturur e Lefterit ishte kthyer në problemin më të madh të familjes tashmë në krizë. Madje ai kishte krijuar një lidhje paralele dhe kalonte shumë kohë me një femër që kishte njohur së fundmi. Kam qenë kam grënjë darkë me disa shok, ka qenë pjesëtare të Volinës, më mbrapa kam dëgjuar se kush është ajo. Shkaku i kësaj ka qenë sepse ajo vetë është ndarë, ka një fëmijë, si e si që mua të më shkatalon dhe familje, të më fiton dhe të bëndë për vete. Arriti të bëri për vete? Më donë ajo, po. Po ti e doja? Në botë jo. Po pse shkoje me të kur ti nuk e doja? A qëri pa vedish. Po pse nuk më shikon mua kur fletë, se pse kuptoj? Sepse nuk më ngrinë sytë të shikoj një femër, do të menë sytë. Në të njëjtën mënyrë, 45 vjeçari është munduar të shmangë edhe shikimet e bashkëshortes, e cila kishte zbuluar të vërtetën e tradhtive të tij. Çfarë të ka thënë gruaja kur të ka lexuar mesazhin? Po më trahton, nuk e kam pranuar. Jam munduar që ajo të krijonte një besim, pasi unë po gënjeja. Ajo kishte fakte, kishte prova, kishte drejtë e saj. Arritëm që kemi debatuar, pasi gjendja e saj nuk po e shikoja dot me sy. Në mes nesh ishte një dashuri e fortë, e nuk e di. Do mundem një ditë t'ia fal vetes. Tashmë me ngjan vetja tepërt në këtë botë, pa bashkëshortën time dhe fëmijët. Pas gjithë këtyre mosmarrveshjeve, kulmi i përplasjes së çiftit ishte momenti kur gruaja do të kthehej nga Italia pas një vizite në shtëpinë e kunatit emigrant. Aty, gjërat do të merrin një rrugë pa kthim. Ka qenë 10 ditë tek vllai im. Ftohtësinë e saj e kam kuptuar në aeroport ku ka vajtë Tamiri me dy çurnat e mëdhenj. Prisja që të kthehesh, më kapte piqafe e pash që dashuria ishte ftohtë. E më afrua për të përqafuar dhe më është larguar. Gjatë rrugës nuk po shikoja dot gjendjen e saj. Herë e parë që e kishte tradhtuar gruan? Herë e dytë. Pra e ke tradhtuar dy herë, po herën e parë nuk e zbuloj. E zbuloj. Lefterti thua e kam tradhtuar dy herë. Herën e dytë thua ka qenë e pavetdijshme. Po. Po hera e parë. Kam qenë shumë i futur i alkoolit, ndikon dhe shumë shoqëria. Për Lefterin, alkooli dhe shoqëria e keqe kanë qenë burim i gjithë të këqijave në familjen e tij.
prindesën për çfarë ka ndodhur, ai mundohet ta shprehë në një formë tepër origjinale. Këtë duhet i bëhet një mbetim bashkëshortes time. Alkol më në këtë shtëpi nuk do ketë. Jo vetëm për mua, edhe për miqtë që do vinë, këtu alkol nuk do ketë më. Pse nuk shikoj dot as ty sytë e femër, vjezor. Për këtë arsye mbaj kokën ulur. Lotët e këtij burri na bëjnë të besojmë që në zemrën e gruas së tij të lënduar mund të ketë ende një dritare të hapur për ta pranuar ish bashkëshortin, i cili kur bëhet fjalë për ndjenjat, nuk përmbahet as pak. Pas vetë tu nuk e pranoj. Ti që kam bërë asaj, ama për te, do bësh do gje, si kur botë në falin, nuk ka fjalë, jam i lodhur, jam i dhuruar, shpia bosh, madhi po ndjek për fëmijët. Çfarë mendon që ditë? Hy në dhomë, qaj, dal jashtë, qaj, mos kishë qenë ajo grua, nuk dija nga do kishë përfunduar jeta ime. E do gruan? Që posë? Ju shikoni sot një lefter të ngashëryer, por deri pak javë më parë, duket se ishte krejt një tjetër person. Prandaj e bindur që të mos pranoj më në jetën e saj dikë që e ka tratuar dhe dhunuar. Gruaja ka vendosur që të mbyllë një herë e mirë problemet me ta. Ditën e dytë mbrëmjesën, më ka marrë inspektori zonës në telefon. Ka ardhur Vjerra dhe Kunati tha, nga Italia, janë komisariat. Tash nuk si është puna, ka humbur kontaktet me vajzën. Unë thash unë, me bashkëshortin jam në gjumë, në shtëpi. Jemi detyruar të rrasim komisariat. Kam gjetur bashkëshortin nga gjumi, i kam thënë, këtu këtu ka ardhur policia. Si është puna? Si do të godritesh? Çfarë ketesh? Nuk di gjë. E kam ngritë dhe bluzën, e kam kontrolluar, sepse e prisën diçka të tillë. Çfarë do e bënte? Çfarë do bënte? Shumë çon në burg. E realizoj dhe ata. Për çfarë ke shkuar? Psikologjike. Aty kanë folur dhe fëmijët, i kanë thënë ndaj sfogul, Kunatit, ndaj që ne kemi një javë flem në varrezë, por nuk janë vërteta. Son për fëmijët jam dhe jetën, po edhe për bashkëshortin. Nga ky moment, ndaj lefterit ka nisur një proces gjyqësor për dhunë në familje. Gruaja ka marrë menjëherë urdhërmbrojtje, duke nisur një jetë të re në shtëpinë e prindërve. Ndërsa 45-vjeçari prej disa javësh ndodhet në arrest shtëpie, nga ku me insistim kërkon ribashkimin me familjen, shoqëruar me ndjesë të vazhdueshme publike. Do kërkoja nga ajo, për hir të fëmijëve, për hir të dashurisë tonë, ma jap edhe një herë mundësinë të ndërroj emrin e babait që miku, të kërkoj falje Vjerrës. Nuk mund t'i harroj disa gjëra të saj, që më sërrisë si e vladin e vetë, më kujtë një kokërvez, më bende i salqiqe, ose hajde pi kafe, edhe bashkëshorët e ime më thoshte që ti dhe ajo keni gjetur të ngjereja ka pakun, me birë kam shkuar, që është e vërteta. Kërkoj falje kunetërve, i kuptoj shumë mirë se kam vetë motër, e kuptoj dhe bashkëshorët e time, e kuptoj e gjykoj dhe gjendin e fëmijëve të mi, jeta është e saj, unë jam i detyruar, respektoj çdo vendim të saj, se nga jo duhet gjoj vetëm që e të ketë një jetë lumtur. Fëmi do rriten, si nga unë dhe nga jo. Ta bej për hirë dashurisë dhe fëmive, të ma japë edhe një shansin dhe i betojem që nga unë do ketë ditët më të bukra të jetës. Nëse Zoti ma sjellë njëherë atë femër, jetë e saj do e dritë dhe betojem para gjithë Shqipërisë. E di që do ketë dhe gjykime dhe komente, mund të ketë dhe ofendime, i pranoj, ky jam. Në kulmin e kësaj dhimbje edhe dëshpërimi, lefteri nuk harron të japë edhe një këshill. Isha tha qofsha shembull për gjithë çiftet, janë në kohë, nuk e uroj askujt këtë dhimbje, ken kujdes, kjo është dhimbje e madhe, shumë dhimbje e madhe. Dhe pas këtij reflektimi në formë këshille, ai i kthehet edhe një herë hallit të tij më të madh, ribashkimet me gruan. Po të ma kish bërë ajo mua, nuk do bëja mua. Do e falje nëse do ta kështë bërë ajo? Do të vërtetët. Pa. Për dashuri që kam. Për Shqipërisë të atit babajt, do e kja falë. Vetëm ta kisha dhe një kra. Edhe njëherë dhe vetëm në këtë jetë. Do të kja falë. Po ga bovejrë në tretë, qëpar dhe të bëjë unë ty? Unë dhe marë, një burgim për jetë. Po së merë burgim për jetë shumë, se të rathove. Se s'do kishë shansë një jetë, të ndodhe me. Pavarësisht se kemi përball një burr që në kulmin e dëshpërimit kërkon vazhdimisht falje mes lotësh, na duket se diçka fshe. Kemi insistuar tek dhuna ushtruar, shkaku kryesor i urdhrit të mbrojtjes, por ai e ka mohuar vazhdimisht, duke e përjashtuar në mënyrë kategorike, që e ka prekur me duar gruan, qoftë edhe një herë të vetma. Të vetë dishëm se në rast pendese të thellë dhe dëshire për të ndryshuar e për të ndrequr dëmet e shkaktuara familjes, gjërat nuk mund të kthehen në normalitet si me buton. Shkojmë të takojmë gruan në përpjekje për të hedhur një hap të parë të ribashkimit mes së dyve. Por aty kuptojmë se lefteri nuk ne kishte thënë gjërat siç ishin. Ati ka thirrën drejt Amanit.
Ska birë, ne ne këna mbushim momentin me, se i kam dhenë tre shanse. Do kishte 10 vita, do kishte i sheqë, se u nda njerë, u bashkuti prapë. Kuptoj me njerë, se në shtëpinë e Vjerës, atje ku është sisëmuar përkohësisht ish gruaja, nuk duan të dëgjojnë as pak të flitet për Lefterin. Ata e akuzojnë për dhunë të vazhdueshme jo vetëm ndaj familjes, por edhe ndaj personave të tjerë për rreth. Miu, nisha blefi, po kom shije ti që ka heqë picirën a i, ka shtyn një herë të ma ti që nuk e shpëtoj në të bajoj. Si pas gruas, dhuna e Lefterit nuk urseje as për gjërat më banale. Ma dje, edhe në ditët kur duhet të përkujdesej më shumë për të. Qërë të zanë me dy moshe, dhe të parokon, lindi nëse vlaj ti, ne si zakon të shati që, unë si motre vetë me që isha do të amelja. Vajte ti, ashtu gjëja me vlanë, i shpira kje, dita në rau për rem, po pim një gotë, dhe të tërë ditën. Në kushtet, kur dhunja ka qënë krye fjale jetës në qift, shi e qartë se për momentin nuk ka as pak vend për një pajtim të mundshëm me së dyve. Për më tepër, kur kemi mësuar se Lefteri na ka gënyer vazhdimisht duke mohuar karakterin e tij të dhunshëm. Në momentin që erdha që të mora intervistën, të thashë që tregovi sinqert, më thuaj çdo gjë siç është realisht, të pyeta a ke dhunuar ndonjëherë bashkëshorten, më theja. Po. Jo. Ajo nuk pranon që të bashkohet me ty, sepse është dhunuar barbarisht nga ty. Ke rrahur edhe komshien që keni ngjitur? Që të kanë prekur unë gruan gjatë tyre 13 vjetë që ka qenë herë fund që më ka falur? Jo. Para 13 vjetësh po. E ke rrahur? Që kam rrahur. O Lefter, vetëm muaj që s'më gjenë dot. Të erdha me mirë besim, sëpse the jam bërë pishman dhe dua që të vi familia ima, por nuk u tregove sinqert, pa tjetër që çdo kush bën gabime dhe kërkon falje. Por duhet jemi sinqert dhe duhet i pranojmë ato gabima. Tun kam qënë në familia dhe nuk janë dakor që të kthehet këtu, sëpse si pas tyre është dhunuar, është trajtuar shumë keq dhe do vazhdoj jetën e saj. Do respektoj vendimin e saj. Ajo, ajo tjetë e lumtë. Të paktën mos i shetëso. Në bot, jo. Ne nuk e dim nëse Lefteri do të mbaj fjallën që sa po dha. Dakord, kushdo ka të drejtë që të luftoj për dashurinë e humbur, por procesi i bashkimit në çift në një situatë të tillë është vërtet i komplikuar. Ndoshta përpara se të kërkojë rikthimin te gruaja dhe fëmijët, ai do duhet të nënshtrohet një proces të thellë dhe të gjatë në kohë, të pastrimit të vetes nga hijet e së shkuarës, në mënyrë që nesër të ketë një shans të fundit për të parë në sy me dashurinë e jetës. O Flori, o Flori, çka ke o Flori? Po, më feli cigare, e unë lërë cigare, fillova alkoholin. A zemë të duhet lesh alkoholin. Edhe unë që të le alkoholin, fillova bigjozin. A zemë të le bigjozin. E zhë unë që të le bigjozin, duhet të bëjë gjemë të forë, fillova drogën. Jo, pra jo, duhet të lësh, Flori, duhet i lësh të gjitha këto, Flori. Po, pra, që të le gjitha këto, i fillova dhunën. Si fillova dhunën? Po. Po duhet i lësh, Flori, ti lësh, Flori. Ta zhë që të le dhunën, fillova trafpin. Nuk e ke kuptuar mirë, unë them publicitet, ta shpjegojmë ta, ta qartësojmë Flori, po, jo. Ta, që të le trafpin. Jo, pra jo. Unë duhet filloja të gjitha dhunën. Jo, pra. Duke që zdi me kërcysa, e ti mrapë. Tani do flasim të dashur miq për nëzënsit e ekselencës. Që me zi kemi, se ne nuk kemi vetëm këshu pedofila, perversat, pa aftë të më dhe, kemi dhe këta. Ore, mire kese, është vërre një fluks i madhë studentësh ekselentë. Dhe si rjedhoj, duke patur shumë student ekselent, ka dhe fluks medaljesh. Po, ka aq shumë sa që, di si jam bërë këto medaljet ekselentës, si këta, sa medaljet do? Ma bëj dy medalje, pa qep. I do pa qep, i do me djath mrena këto medaljet. Po, po e si ti kesh, vetëm qep mosin. Jam bërë si qoftet jam bërë. Shiko, unë e di që në momentin që flitet për medalje, flitet për tendera, flitet absolutisht për njerës ekselent që i përpullojnë këto tendera dhe për kompani edhe më ekselente cilat i fitojnë këto tendera. Po, dhe piranja jonë Matilda ka shkuar pikërisht tek vendi ku prodhon medaljet e ekselences. Dhe në basë këti e investigimi që ka bërë Matilda, pa e meritojmë dhe në një medalje ekselence. Po, pëse mo qa u bukë shumë, u lirua këshu medalje, dhe ashka Matilda medalje, jo, mërë s'ka medalje. Jo, mërë s'ka gjithë se hajmë dhe thatë me, s'ka problemja.
për nxënësit ekselent që përfundojnë ciklin e mesëm të studimeve me 10 absolute, organizohet çdo vit një ceremoni e posaçme ku ata nderohen me medale të arta për arritjet e shkëlqyera në mësime. Me logjik, objekti i tenderit për blerjen e këtyre medaleve duhet bërë nga Ministria e Arsimit dhe Sportit. Por si ndodh shpesh në këtë vend, kompetencat merren në bazë preferencash kryeministrore. Dhe nisur nga kjo, për vitin shkollor 2022-2023, tenderi i medaleve u zhvillua nga Drejtoria e Shërbimeve Qeveritare. Një absurditet që ngre pikpyetjet e dyshime që më pas bëhen konkrete. Prandaj, po i marrim sipas radhës. Bazuar në dokumenta, sipas kodit të referencës, gara për këtë tender është hapur më 17/9/2023, por po të bësh një kontroll në sistemin elektronik të Agjencisë së Prokurimit Publik, nuk ka asnjë gjurmë të hapjes së kësaj gare në këtë datë. Shpallja në buletinin e Agjencisë së Prokurimit Publik është bërë vetëm më 30/11/2023 me fond limit rreth 24 milion lek pa TVSH dhe afati për dhënien e ofertave është lënë po kjo datë. Si procedurë, pas shpalljes së garës, autoriteti kontraktor vlerëson ofertat dhe pas përzgjedhjes më të përshtatshmes ai cakton fituesin. Por jo në rastin ton, ku shpallja e fituesit, i cili është Piro SHPK dhe që ka ofruar sa 98% e fondit limit, është bërë në buletinin e datës 18/10/2023, një javë më vonë, në datë 26 dhjetor, është bërë edhe shpallja për lidhjen e kontratës. Deri këtu, më shumë se shkelje, kemi gjetur disa parregullsi të vogla në dukje të parëndësishme. Pjesa më interesante nis tani. Në buletinin numër 103 të datës 26 dhjetor, rezulton se kontrata me kompaninë fituese është lidhur me 13/10/2023, që do me thënë 5 ditë përpara se të shpallej fituese nga buletini zyrtar. Pra, lidhet njëherë kontrata dhe pastaj për t'i larë duart me rregulloren e prokurimit publik shpallin fituesin 5 ditë më vonë. Por nuk mbaron me kaq. Edhe pse fituesi, sipas buletinit zyrtar, është shpallur në datën 18 dhjetor, shpërndarja e medaljeve është bërë në 19 dhjetor nga kryeministri Edi Rama. Pra, brenda 24 orëve janë prodhuar plot 162 medalje të arta. Si është e mundur që brenda një dite të bëjë 162 medalje, mos ka ndonjë fuqi të mbinatyrshme ky operator? Të korrigjoj pak se më bëri pyetjen, më the është shpallur në datën 18 dhjetor. Fituesi në buletinin zyrtar. Në buletinin zyrtar është publikuar. Në sistemin e prokurimit elektronik, fituesi është shpallur në datë 13 dhjetor. Pas këtij sqarimi, mësojmë se pas kanë qenë 5 ditë në dispozicion. Edhe pse në buletinin zyrtar, edhe sot e kësaj dite, nuk ka asnjë njoftim për shpalljen e fituesit. I kanë mjaftuar 5 ditë operatorit për të bërë këto 162 medalje. Po i kanë mjaftuar, është përgjegjësi totalisht e operatorit që e ka marrë përsipër. E zëm se është fiks kështu siç na tha përfaqësuesja. Me këtë sqarim, i bie që 162 medaljet e nxënësve ekselent nuk qënë kanë prodhuar brënda 24 orëve, por brënda 5 ditve, nga data 13 deri në mëngjesin e ditës së ceremonisë, më datën 19 dhjetor. Por a janë të mjaftueshme 5 ditë për prodhimin e 162 medaljeve nga kompania fituese e tenderit? Për medalje, po. Kemi një përvjetor shumë të rëndësishëm në shkollë, kemi lënë pak për moment fundit. Ne na duhen për 6 ditë 150 medalje si këto. Jo, shumë pak kohë. Ma shumë kohë që bëjmë pak të një të mundë. Sa mund të bëhen për shumë për a e gjithit? Ne, do me thënë minimum, që mund të marim është 35 copë, po edhe ato bëhen. Sa? Dhe është qështja se ka shumë porësi, apo që ta kuptojnë dhe në apësishtë të bëhen se janë shumë. Kështë merë kohë porësi, si pra, gjithçka e qartë. Përfaqësuesit e kompanisë fituese sqarojnë se 150 medalje duan 2 muaj kohë për të punuar, ndërsa në rastin e tenderit kanë mjaftuar 5 ditë për 162 medalje të arta. A duhet të dyshojmë se marrveshja për të porositur këto medalje është bërë shumë kohë më përpara se të përgatiteshin dokumentat e tenderit? A mund të guxojmë të themi që tenderi ishte formal dhe i paracaktuar? E ke shumë gabim. E ke shumë gabim. Një justifikim që është kthyer në refrenin e zyrtarëve tan, të cilët vazhdojnë të abuzojnë me tenderat, pavarësisht denoncimeve që shpesh i nxjerrin zbuluar, si në këtë rast që sapo pam. Hajde, hajde.
DJ Alligator. Alligator. Po se po shkon mendi tani. Pse nuk e japim kësaj kompanisë ekselencës, që të printojë gjithë këto kartonat e pronësisë? Se kemi 30 vjet që vuajmë për i karton pronësie njerëzit. Se ke keq fare. Po për 5 ditë ikuin problem 30 vjeçar. Fare, se janë njerëz të talentuar për atë punë. Për shembull, 162 medalje për 5 ditë kush i bën? 32.4 në ditë. Po, është rekord Guinness, po. Po, tani, në mënyrë si duan kohë këto medalje për të bërë, jam shumë i sigurt që këta kanë filluar punën dojna, që kur këta fëmijë kanë qenë kopësht, para se të bëshin ekselent. Ka pas në hatja i letësh. Po, t'i lëm këto. T'i lëm këto dhe t'ndalim tani në një tjetër tem të rëndësishme, atë të inceneratorve dhe konkretisht dhe t'ndalimi të këdjegësi i Elbasani dhe tenderimi atje. Qëfar nuk kemi dëgjuar për inceneratorët, ose në Shqip, hirëzuesit. Që është ku qeder me dy koka që për i kafshone, për i haj, për i përpi gjithë lekët shqiptarve, por format e abuzimit atyre janë për Guinness vllaj. Po sa para pas kemi patur, më Florë, nuk e pas kemi ditur që kemi qënë kaqtë pasur. Po ne pas kemi qënë sheik, më... Pa shtu më kemi qënë. Ne kemi qënë të gjithë të pasur, deri sa erdi dikush që shpiku të formulen KÇK, kapçat kapësh, dhe sardelet i bëri peshkaqen, peshkaqen i bëri sardele. Po që do parat, më. Qido. Po që do, pa zemre e barda. Hajde, e djekim, e këshu e ndjekim. Hajde, Florin, bishë! Bishë! Për çdo shkelje që ju pretendoni, i drejtori organi kompetente. Organi kompetent i ju për këtë shkelje që keni bërë. Ka mundësi edhe këtë devizë tash. Administratori i kompanisë publike EcoElb, Leli Kaja, i cili nuk po e vlerëson as pak pranin tonë në zyrën e tij, duket se ka një vesë që nuk ka se si e bën krenar dhe që e ka vënë edhe më përpara nën hetim nga kontrolli i lartë i shtetit, kur mbante një tjetër detyrë në bashkinë e Elbasanit. Por ne nuk jemi aty për historitë së shkuarës, por për shkeljet e fresta në menaxhimin e EcoElb, kompanisë publike që administron inceneratorin e Elbasanit pas sekuestrimit nga Agjencia e Administrimit të Pasurive të Sekuestruara, aksionet e së cilës zotrohen nga bashkitë e qarkut Elbasan. Por le të sqarojmë gjërat si duhen. Situata me kolapsin e kapaciteteve të landfillit si pasojë e mos funksionimit të inceneratorit ka detyruar këto kompani që në datën 29.9.2023 të hapë tenderin për monitorimin e parametrave mjedisore dhe hartimin e raporteve mjedisore me fond limit 3 milion lek për të kryer kështu matjen e nivelit të ndotjes së ujit, ajrit dhe zhurmave. Nga 4 operatorë që konkuruan, fitues u shpallë Chat, i cili paraqitë ofertën më të ulët për 1 milion e 800.000 lekësh. Por djalli fshihet në detajen, sepse pas kësaj oferte, në dukje shumë të ulët, ka një sër parregullsish që natyrshëm kanë penalizuar kompanitë e tjera pjesëmarrëse në tender. Dhe njëra prej tyre ishte qendra e monitorimit të mjedisit, që pas skualifikimit u ankua në Komisionin e Prokurimit Publik duke kërkuar anulimin e garës me arsyetimin që nuk ishin respektuar kushtet ligjore. Tani, le të bëhemi konkret. Në dokumenta standard të tenderit, kërkohet që të kryen raportimet sipas një urdhri të pavlefshëm. Pra, autoriteti kontraktor i është referuar për kryerjen e specifikimeve teknike një baze ligjore të shfuqizuar. Nga ana tjetër, në listën e dokumenteve të dorëzuara, gjithashtu mungon kërkesa për dokumentin numër 17, plani i mostrimit, kushti 12 i lejes mjedisore. Gjë që mbështet edhe njëherë parregullsitë ligjore. Për këto akuza, EcoElb dha një përgjigje që nuk bind, duke kërkuar të sqarojë se parregullsitë ishin thjesht një gabim njerëzor. Pavarësisht se si shpjegon dokumenti në fjalë, kemi të bëjmë me shkelje të një pasnjëshme të ligjit. Por nuk mbaron me kaq. Një tjetër ankesë që ka ngritur kompania e skualifikuar ka të bëjë me ofertat e dhëna nga kompania fituese, të cilat janë anomalisht të ulta. Kjo, për specialistët, lëvon për dyshime nëse arrihet të monitorohen sakt parametrat mjedisore. Për këto arsye, Komisioni i Prokurimit Publik vendosi ta anuloj tenderin dhe të kërkoj përsëritjen e garës nga e para. Por paradoks, kjo është hera e dytë që Komisioni merr një vendim të tillë. Pasi edhe më parë, EcoElb ka qenë në hetim për shkak të ankesës
që depozitoj një operator për skualifikim të padrejt. Imaginoni pak, inceneratori i Elbasanit është bërë pjesë e mega skandalit të njohur si afera e inceneratorve. Spaku ka gjithë vëmendjen te kjo aferë, ndërko, administratori i Ekoel, pa u shqetësuar as pak, vijon me serinë e shkeljeve dhe keq menaxhimit. Kam ardhur të pyes për disa shkelje që janë bërë nga ju si administrator i Ekoelbit. Le ta nisim nga tenderi që keni bërë në shtator për matjen e parametrave mjedisore. Keni shpallur fitues kompaninë Echat, e cila ka ofruar një vlerë anormalisht të ulët, ka pas një rregullore e shfuqizuar, mungesë dokumentacioni, si është mundur që vazhdoni të bëni shkelje kur nuk është era e parë që konstatoni me shkelje? Unë nuk kam bërë asnjë shkelje, jam munduar të zbatoj ligjin kudo ku kam qenë dhe ku punoj. Ju sqarojmë ligjërisht, bini letër me shkrim. Ta hidhni poshtë? Edhe herë tjetër. Ato që ka konstatuar komisioni, ne zbatojmë procedurën ligjore. Si keni zbatuar, keni kualifikuar patrecisht shumë operator, edhe keni shpallur fitues kompaninë Echat që nuk është fare drejt sipas komisionit, sepse ka qenë jo konform ligjit. Mosvall ka qenë parsaktuar fitues. Ju keni mendimin tuaj. Ky mendim bazohet në vendimin e komisionit. Nuk ka problem, ke mendimin tatë, unë nuk kam se sa të them apo të dal kundër mendimit tatë. Kam zbatuar ligjin, zonj. Çfarë ligji? Për çdo rast. Po ligjin e procedurave të prokurimit publik se keni zbatuar. Çdo rast kam zbatuar ligjin, zonj. Administratori këmbëngul se ka zbatuar ligjin, por dokumentat e thon qartë që në këtë aferë të re të inceneratorit të Elbasanit vetëm ligji nuk është zbatuar në asnjë moment. Keni pranuar në dokumenta që ka qenë një gabim njerëzor e mohoni këtë? Po, është bërë gabim njerëzor, ajo vetë kuptohet aty ku ka atë do themi realitetin. Momentin por... që keni kuptuar që është gabim njerëzor pse nuk e keni ndaluar garën por keni vazhduar. Nuk e di për çfarë flisni, për çfarë dokumenti? Ju janë zjerim atëherë? Po patjetër. Po prisni atëherë vendimin e komisionit. Ky është vendimi. Nuk e lexoj dot aty, ma bie me shkresë, nuk e kemi bërë asnjë shkelje të ligjit. Ai thotë vendimin. Ai zbatuar ligjin. Është sigurt kjo? Po është sigurt patjetër. Mbili për një mëshkrim do të them. Po tjetra pyetje do jenë, kështu që mund të keni dhënë përgjigje. Është vërtet drejt të mbani një përgjigje duke qenë se ka dalë një vendim komisioni. Ti mohoni të gjitha këto akuza të komisionit. Por aty ku kam shkelje unë mbaj përgjegjësi unë, dakord. Keni qenë mbledhje, keni mbajtur ato versionet tuaja dhe tani nuk e dini për çfarë. Nuk e di se çfarë flisni dhe ju falenderoj, do të thonë që erdhët. Na jepni fjalën që nuk do të bëni më shkelje tani tutje? Respekte, kam zbatuar ligjin. Se keni zbatuar. Keni për detyrë të mirë administroni fondet publike. Kam për detyrë patjetër ja përgjigje, faleminderit edhe ju për respektin. Faleminderit. Jam shumë prej nesh morën lajme të mira. Dikush u bë prind, dikujt i doli viza angleze, dikush tjetër u lumturua edhe se thjesht u hap moti. Sikundër ka dhe nga ata që morën lajme të këqija. Dikush u smur, u hoq nga puna, streset e ditës, por askush nuk morën një lajm më të kopshëm se sa familjarët e 19 vjeçarit që u vra në fjerë. Vrasja tragjike 19 vjeçare në qytetin e Fierit është vetëm shembulli i fundit i përmasave që ka marrë dhuna dhe krimi në rinin shqiptare. Ky rast është tregues i një të vërtetë tetë shqetësuese. Dhuna është normalizuar. Dhuna është rrënjosur thellë në mënyrën se si një pjesë të rinjve jetojnë në rrjetet sociale që shërbejnë si inkubator konflikti, agresioni dhe kriminaliteti. Kjo hapësirë digjitale që dikur shërbente për të komunikuar, për të qenë më afër me njëri tjetrin, sot është kthyer në krejt të kundërtën e vet, sepse sot shërben për të nxjerr vlerat dhe antivlerat më të tmerrshme të karakterit njerëzit, për t'i lartësuar ato dhe për t'i bërë hite, për t'i bërë të lavdërohen nga të gjithë. Antivlerat janë bërë superstarë të rrjeteve sociale. Denigrimi, ofendimi, degenerimi, droga, armët, pasurimi i shpejtë, ekspozimi i luksit që nuk dihet se nga vjen e me çfarë para është paguar, ka bërë që dhuna të jetë tashmë diçka normale për shqiptarët e TikTokut dhe të Instagramit. Në rrjetet sociale ku dikush mund të gjejë dashurinë, sot gjen viktimën. Por ky normalizim dhuna, kujdes, nuk vjen vetëm nga rrjetet sociale, por i ka rënë shumë të thella në shoqërinë tonë. Rrjedhimisht kërkon një zgjidhje që s'është afat shkurtër dhe as më tepër sipërfaqësore. Sot për shumë të rinj, dhuna nuk është një alternativë, por është gjuha e vetme që ata din. Kur shkolla dhe shoqëria dështon të i mësoj rinis mjetet më bazike të komunikimit dhe zgjidhjes së konflikteve, nuk ka pse ta bitemi sot që ata kanë lënë alternativën e fundit në rrjetet sociale që u kanë mësuar. Ofendimi, bullizimi, grushti, thika, arma. Ajo që nuk duhet të ishte fare si zgjidhje, është bërë sot zgjidhja e vetme. Në fakt, rruga për të dalë nga kjo vorbudhune është patjetër e vështirë, por nuk është e pamundur. Elitat, nëse ka elita, familja për ata që e vlerësojnë ende familjen. Patjetër shkollat, sistemet arsimore dhe mediat duhet që të japin një mesazh të qartë, duhet të japin një front të qëndrueshëm.
Ky front nuk u duhet drejtuar thjesht kundër dhunës në një rast, apo kundër dhunës në përgjithësi. Dhuna nuk është e përgjithshme. Dhuna ka fytyra konkret, ka emra konkret që promovojnë atë. Ne duhet të luftojmë të gjithë bashkë kundër modeleve të dhunës. Nëse nuk e dini ku mund t'i gjeni këto modele, hapeni pak parlamentin. Aty i keni. Hapni titull kryesor nëpër media edhe ose disa programe të veçanta. Aty i keni. Hapni TikTokun. Aty i keni. Harrojni këto yjet Michelin, që janë këto? Rikthehemi, flasim për ditën e verës, nëse nuk e keni kuptuar në nga UNESCO, që kemi në dorë. Në UNESCO. Po, kjo është një ballokumë e veçantë, se siç e shihni ka logon ton. Nuk e di, kemi sfiduar qa janë punisht e vërdal, qa s'janë, i kemi sfiduar fuqishëm. Duhet qënë se... Nuk, zirni titrat, nuk flasim fare. Zini tida. Jo. Ma. Dita dhe ka balokon, a pa. Ndryshe nga Halloweeni që ka këtë kungujt, ose vesh me Dracula, dita verës mbahet mend për balokumet, por edhe për... Vishë njërës si balokume? Jo, për balokume. Rafa në fund, lali, e. Të i pa njërës si balokume. Atë kafshoj që... Që ke pa hile. Si që thash, ne kemi provuar të bëjmë ballokume tona. Ju betohem, nuk e dia duket, se s'dua ta shpërdorojmë, po është super e shkrifët, kemi bërë recetën më fantastike të ballokumeve, kështu që zonja, mbisa, por edhe burra, se jo provoni të bëni ballokumet me recetën që kemi bërë ne. Më është mirë do hajde qesëm. Nëse ka njëri që ka thënë një gjysmë llafi. Nuk e di, ju qofshi se janë vërtet shumë të mira, kështu që bani shënim recetat. Tashim mjaft se kur ha nuk flitet. Po mirë e ke. No. Përshëndetje. Sot për herë të parë kam vendosur të gatuaj. Por çfarë do gatuaj? Ha, për ditën e verës gatuhet vetëm ballokume. Më shikoni vetëm, po nuk jam vetëm, jam me një degustues. Me një food blogerin më të madh shqiptar, Genart Hajdini! Jemi ja ku jemi, pisa, me gjatë një gjatë nuk nga. Ho të mbofsa. Të bëf të mirë, Genart. Tu është vëndi ku hajt mirë. Hajt mirë, hajt lirë dhe me cilësi. A, që në vopa, isha duke të degustu ca ushqime që gatuan këtu. Bele Napoli, ma ke ditë, Tani ne do gatuim ballokume. Ballokume, Elbasani, Vetëm se ka një problem shumë të vogël. Ne nuk din të bëjmë ballokume. Pa. Por... Do në ndimoj dikush? Do në ndimoj këtë celular. Do më thënë interneti me pak fjallë. Ajde shkruajmë në internet tani si bëhen ballokumet. Direkte, në YouTube aty, ballokume Elbasani, thuj. Opa, shi qa thot Genart, ma duen vez, ja pra ku i kemi vez. Ja vez. Si fillim, do marim gjalpin dhe do ta shkrim. Do ta shkrim, pa tjede o la, hajtu. O, që të shkrim. A, tu boksa, ja, direkte, ja, në gjalp, ja, aha. Ja, gjalp, ka lezet. Tani, duhet atrazojmë. Atrazoj gjalpin të shkri, aha. Oh, që knashe mor Genard, robë shti që në mblove për këtë ditë vere. Zdo, ballokume do knashe mi e frate. Okej, duhet të silim gjalpin këtu. Pa, që jam more dorën dhe nështë. Tani do të hedhim shisherin, të rapim me mikser. Hajde, hudhe shisher. Do të rajmë veçan vezët, dhe pasaj do të hedhim edhe vezët. A jemi dhe nato, a të keqen laje. Mbaje mërë gina, mbaje, po. Pa. O, ka burra kjo vend, ka burra. Bo sa mire bën Genart. Rife vesën, rife. Edi, jo këshu. Sireve, kujdes, ira. Duhet hedhur këtu, fal. Pale vozhna, së mjede vozhna. Ja, se të gjitha... 21 kokra dhe nato. Po që nafe dhe kemi bler me legër. Një kire gjus gjajt. E kime 3 kile,
Mia mishri. Tani duhet të hedhim vezën, ha? Do të hedhim vezën tani se. Po. Po shëshiri me. 1 sekond. 1 sekond. Avash, avash. Ku do avash? Ah, ti ke. U lodhe ta bëj dhe uno. Ha. Ah, edhe unë që do futesha në palesër. Gjdua në palesër, ja më bëj balukume ditë për ditë. Ha, që do jeli mjellin, që do jeli mjellin. Ja, ta që të jo. Pa, të i futem dhe une, jo më mjellin. Ja, dhe hira. Kush, hira është ajo? Ja, hira, ja, ja, hira. Qa thoti, po unë e kam pirë diri në gjysme, dje si ishte fanta. Jo, e qa fanta, re. Hajtë edhe masën. U dhe masën. Sa e rënd, qenë ka përkinak. Hajde, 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 hajde. A, të kruaj të që i bëgë e ke nërdë. Gjesë t'i dhe hajë me. Duke trazuar, duke edhur mjellin. Duke trazuar, duke edhur mjellin. Deri sa t'na mbarojmë mjellin dhe mos t'edhim më mjell. Ah, ne do bëjmë balukumet më të mira në Shqipëri, Morgenhardi. Ore, no. Asaj të marketit, i theti kur t'marim rogën do t'japim për të mjellin e? Basi t'i shesim, qa i hame, qa i shesim. A, pa, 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 pa. Ja, tashti, tashti, do jeni pak finjë, tashti. Hirën e pushë do nështo. Ja, ta bekojmë, ta bekojmë. Ja, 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 i fiksu, i fiksu. Opa, opa, ja, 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 ja. Ajde, tu bofsa, ajde, erën të pësijat, erën. A, pa, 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 pa. Do bëjmë topa, ha? Do bëjmë letrën një, letrën. Letrën aty. Letrën, letrën, pjegvesh. Bravo. Lupi një nga dhe rejnë qik, ha? Ha, se ja bole, bravo! Ha, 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 si janë bomër dhe nëshë, si janë bomër dhe nëshë. Hap, hap, hap. Hop! Opa! Vërja vullën piranja, piranja. Si ka dhe mbullëm da një të piranja dhe... Balukum! Kume hap! Piranja! Aj, zorri dhe dhe, zorri dhe dhe. Do nërdi! E po, më arritëm, më arritëm, më arritëm, më arritëm, më arritëm. Gjo mje, gjo në buga. Ja pra qëfar mund të bëjnë piranjat. Gëzuar ditë në verë së frate, në Elbason, në Elbason, ja, i shpërndajmë të njërzit, hajde pra mret. Përshëndetje, gëzuar ditë në verës, a e njifni këtë logo? Po me piranjën të do. E po, me qënë se ti e njef piranjat, ne duhet t'japim një balokume. Falënderi, zërë. Falënderi t'juve, gëzuar ditëm. Piranja! So! E po ti, me qënë se e gjede që nejemi nga piranjat, mere i ba, oh, oh, na, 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 futi, futi, futi Sanxhe, futi, op, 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 na, na, na. Polici, polici, blanke, kush, kush, mere, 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 futi, futi, futi diku. Ke gjep aty s'paske. Isa beba paske bo më plak. A e shif një emisionin piranjat? E shohem. E shif një, po mirë, për të përfituar balokume falës, do më thuash kush janë moderatorët. Ato vajzat e vajza Big Brotherit, si ka jo, se kam harru. Jo, jo, jo. Flori me atë në studio, me... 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 Flori me... me... me atë vajzë, nuk e di se kush është, se mbaj më në emërë. Se mbaj më në... Po mirë, ti e mbaj më në... Mirë, me qënë se gjete Flori, nuk do t'ja vetëm një balëkume dhe ndaj një më dysh. A e shef emisionin pira njërë? Pa tjetër. Po mirë, do më thuash kush janë moderatorët. Dojna Mema dhe Florbine. Bravo, dhe ti përfiton një balëkume. Gëzuar, faleminderit. Ti ke për të fituar 3 ballokume nëse gjen moderatorët. Florian, Arlena. Jo, jo. Do ju jap një hint. Ka burr vlashen satën. Praps. Jo, po bën ca video të bukura me gjyshen ajo. Oho, është ajo. Gjyshja ime se si e ka. Gjyshja e? Nuk do me të një bitë. Dionas? Jo. Donas? Jo. Të di. Doj? Dojnës? Bravo! Më në fund e gjete. Ti dove 3 balokume. Për të përfituar ca balokume falas, ti do më thuash mua se kush janë prezantuesit e emisionit Piranja. Është e gusa për jarrova imin. Sa e qënë atë gusën dhe ke Piranja? Që është ke Bigu. Jo, jo, jo. Se është ajo? E pa nuk e di pra. E pa nuk e di.
emisionin Piranha, e shef? Po, e shafim. O, sa bukur, tani më thuaj shpejt e shpejt kush janë prezantuesit? Janë ato dy gocat. Emisionin Piranha e ndiqni? Po, kemi parë. Do më thuash të pak të një prezantues të emisionit Piranha. Ledionën. Jo, Ledionë është gazetari, jo prezantuese. Ah, prezantuesit. Po është Dojna Mema? Mhm, dhe? Me atë çunin se harrova emrin. Florian Binaj. Florian Binaj, po. Tani ti duhet të marrësh dy nga këto ballokume të Piranjave. Emisionin Piranja të ndiqni? Do më thuash vetëm një prezantues. Floriani. Florian Binaj. Merë një ballokume nga Piranjat, faleminderit shumë. Jemi këtu me Piranjat. O, përshëndetje i dashur, qa emisioni po bën tani për momentin, se ti bën 62, prandaj. Aventurat e Julit kemi ardhë me këmë, kemi 3 ditë që jemi nisë për Elbasan. Qysha mino, po ajde me mua në makinë, oj, vrar, po që bënë në këmë. Do më thuash kush janë moderatorët e Piranjave, shpete përfiton 2 ballokume, jo një. Tani keni pat edhe keni akoma Florian Binën, me po. Sa di unë. Vitin e parë kishit Ari Lenën, tani një ballokume dhe fitojmë në Godovej. Kështë që vitin e dytë që një Rovena, Rodina, nuk e di hoqë ja, ratë, ju? Jo, jo, Rodina, ti pse më le, është tjetër, shkën tjetër ajo. Edhe vitin e tjetë, tret morët një tjetër, do me këto gratë nuk u ka ecë në emision dhe ajtë shumë, sa shumë. E diku tjetë që i Ledionu, se ajo vetin Big Brother. Ta, mam. Ep, mirë, mirë, hajde, ja. Mire këtë. Për të mira. Hajde një quna, se do ham drekën të gjithë bashkë me një ballokume. E, edhe, më mirë një telefon kur ti ikni për në Tiranore, se ju marri me makinë, shejtan. Mos ikni kam. Ti do më thuash mua, një prezantues të Piranjave dhe përfiton falas një. Bino, si e ka e aktori. Flori, Flori. Rado, e gjete. Faleminderit, mirupafshim, faleminderit. Ballokumata. Po pse çfarë? Do grapje. Jo, e po mirë. Nuk i bëjmë shumë. Po mirë tani ju. Sa gjat falat e Florianit, falat e gjithëve. Faleminderit. Ja, meqense rrafshme urime për faleminderit. Ua, bravo. Hajde merr na një ballokumë tani. Hajde lalim. Mos bëjë. Unë preza. Mos bëjë Piranjën. A mund të më thuash kush janë prezantuesit e Piranjave dhe merr një ballokumë falas nga nga ne? Nuk ja di historinë. Po. E, është çik i gjatë me thënë vërtetën, s'ke faj. Dhe një aktor i humorist i harroi. Bina e ka mbi emrin. Si ka emrin? Piran, Piran. Bravo. Ja e gjete, e gjete. Ja po do ta marrësh një ballokumë. Ma, ma, faleminderit. Urime. Faleminderit shumë. Florian Binaj edhe Dojna Kaçanolli. Më thuash dy prezantuesit e emisionit Piranja dhe përfiton një ballokumë falas. Momentalisht është Mikela. Ja, Mikela është gazetare. Një prezantues Dojna. Bravo dhe Flori. Bravo e gjete. Mau, njef të logon. Ajë, njef maçime. Ju duhet më thoni kush janë prezantuesit e Piranja. Është Lidiona. Është Florian Binja, është edhe ajo speakera që ka që ke Top Channel. Mema e ka mbi emrin. Albana. Jo, jo. Të Dorina. Jo. Dafina. Dori me ja. Të o ja. Doela. Jo. Doila. Ai sa u lodhë ti do ta jap një ballokumë për çdo. Ai Florian Binaj, Arilena Oro. Jo. Ja futë kot. Do të jap gjithë ballokumë. A janë falas? Falas mon, do tjetër. Është Flor Binaj, edhe një vajzë që nuk e njoh. Nuk e njeh Dojna Memën? Jo, nuk e kam parë. Faleminderit. Ai ballokun me goxha e madhe, nuk e di, ishte vetëm. Jo, ishte me mami dhe me familjen time. Sigur edhe juve ditën e verë, shiruj Zoti gjithë dhe Zot. Faleminderit. Faleminderit zon. Faleminderit zon, mirupafshim. E po ballokumet mbaruan. Ikim. Ti ballokume? Ua, prodhë sa të duash. Po çish çe ka gazetar, jo. Na, merë mërë ballokume, merë. Qëfar zarfesh të vinë zakonisht ty në postën e shtëpisë? Ndryshe nga çdo në televizion, që vjen i zi jashtë dhe i bardh brenda, mua më vjen i bardh jashtë dhe i zi brenda. Vetëm lajme të këqija, fatura ujit, fature dritave, përmbarimi, kredia, banka, Po të qia. Shka, është pak fajot. është fajim? është komplet fajot, se mund të apërdorësh pa tjetër postën për gjërat e mira. Si për shëmbull, të hapësh zarfin, po? Të gjesh lek. Lek, o lek! Lek me post? Po, lek, mo. Po. Jo. Si në rastin ati brazerit, kemi brazer në korç. Lek u vumo, po të them. Aman në brekua është këj burazeri, po dërgona një zarë po burazeri, bëna o një ndërë, se ngele vetëm duke dhenë, marim një. Jo, kjo është gjeni. Ashtu? Gjeni është.
Shiko, pse s'bën një libër ky, rruga drejt lekut. Oj, fakt, rruga drejt lekave duhet të ishte. Ja, shiko, këtu është kleçka. Se ky është gjeni për të bërë lek, po e ka pak në rrugë jo ligjore. Po, pra nuk shkruan dot libër. Kujt i pris po un pak tu i di. E di që e ke mirë. E po që ka një çiçkë mashtruese aty. Është një çiçkë është, po, është një çiçkë. Ai sa shkoi drejt prangave. Ndjekim idenë gjeniale të këtij byrazerkës. Tamë në çfarë bëri kurioze. Në ditët e sotme, lehtësisht mund të biesh prej mashtrimeve online. Nga veshjet as pak cilësore, fitimi i parave vetëm me një klik, biseda romantike me persona të rrem, e deri tek ofrimi kontratave të punës, një formë interesante mashtrimi. Prej të cilës vjen persona në nevojë që kërkojnë dëshpërimisht një punë, siç është rasti kësaj zonje. Në datën 25 janar të këtij viti, më doli një faqe që ofronte punë online. Faqja në fjalë quhej Puna Juaj dhe hiqej si një agjenci ndërmjetësuese për të lidhur punonjësit me kompani të huaja. Duke qenë se isha interesuar që të punoja nga shtëpia, kontaktoj faqen e Instagramit dhe aty më kërkohet të çoj një CV në emailin përkatës. Mbasi çova CV-n, mbas 24 orësh më erdhi përgjigja se isha fituese e këtij vendi pune. Dhe më thanë që për më tepër duhet të kontaktoja në faqen e Instagramit sërish. Zonja bën eksaktësisht çfarë i thon, kontakton sërish faqen dhe aty i shpjegojnë se duhet të priste disa ditë deri kur do t'i dërgojë një kontratë pune, por paralelisht asaj do t'i duhet të trajnojë për punën që do të bënte. Pjesa e trajnimit që do të zhvilloj po online nga shtëpia kushtonte 30 euro. Shumë, të cilën zonja e paguan me njëherë. Kontrata ka ardhur në datën 30 janar, nëpërmjet shërbimit postar. Në kontratë shkruhej se duhet të zgjidhja sa orë unë duhet të punoja. Pagesa ishte 18 dollar për një orë. Si punë ishte social media manager në gjuhën angleze. Nëpërmjet kësaj kontrate duhet të zgjidhja sa orë duhet të punoja, cilat orë që duhet të specifikoja dhe në fund fare do firmosja. Një kontratë rregullt, një kompani e huaj dhe mbi të gjitha një pagesë fantastike. Ajo ishte pjesa e parë ku unë të roqen. Në datën 5 shkurt ishte dita e parë e trajnimit. Trajnimi do të ishte 4 ditor, në orën 6 mbasdite dhe unë në orën 5 i kontaktoj sepse deri në atë moment nuk kisha asnjë kontakt nga kompania. Dhe këtu ndaj zonjës nis një seri mashtrimesh. Më thon nga Instagrami se numri im nuk ishte aktiv në WhatsApp dhe se trajnimi ishte bërë në orën 3 dhe jo në orën 6. Por ky ishte vetëm fillimi, sepse mashtruesit kishin menduar për gjithçka që të ngjanin sa më të besueshëm. I kërkoj llogari faqes dhe i them në qoftë se ti e dije që trajnimi ishte në orën 3, pse nuk më lajmëroves? Dhe më thot, nuk e kishim neve për të të lajmëruar, duhet të lajmëronte kompania, të lutem kontakto me këtë numër. Aty më del një person që shkruan dhe që thot, nuk ishit korrekte, numri juaj nuk ka qenë aktiv, trajnimi është zhvilluar në orën 3, kështu që do të kaloj direkt te trajnimi radhës në datën 13. Duke parë këtë sjellje as pa korrekte, zonja ndihet e vënë në loj, prandaj komunikon mjaft acaruar me mashtruesit pa menduar as pak se ata kërkonin pikërisht një shkak për ta nxjerrë atë si fajtore në këtë histori. Personi fillon dhe më kthehet duke thënë që e di ti kush jam unë, kush je ti që flet kështu, si guxon ti dhe më ofendon. Më shkruajnë që unë jam Mateo Trebeshi dhe do të ndiqnim trajnimin bashkë. Duke qënë se nuk ishe korekte dhe në orën 3 nuk u futën në trajnim, do të kaloj direkt të data 13 dhe i them jo. Më thot që regulat këtu nuk i vendos ti, po i vendos unë. Situata pastaj u agravua pak sepse vazhdova dhe shkreta faqes Instagramit, pse ma keni bërë të gjë, pse nuk jeni korekt, dhe faqa Instagramit po të njëta gjëra, kujdes me fjalorin, kujdes me etikën. Pasi kanë vijuar një komunikim me tone të ngritura, nga faqa Instagramit i kanë dhënë zonjës një numër kontakti që sipas tyre ishte i menaxherit. Menaxheri më mori vetë në telefon. Quhej Kristi Todri, të paktën kështu më prezantua. Në momentin që unë po ngrija zërin dhe po kërkoja llogari, përsëri më thuhet të njëjta gjë. Kujdes pak me etikën dhe fjalorin se nuk e ke idenë se çfarë do të gjej. Mbasi biseda u agravua në kuptimin që po i thoja, nuk duhet të më kërcënosh, por duhet të më japësh një shpjegim pse unë nuk jam futur në trajnim. Aty personin në fjalë Kristi qetësohet pak, edhe më thot mos ki merak, do ta zgjidhun, po që e do të ndroj
njoj trajnues dhe të mundohem që para datës 13 të nisësh trajnimin. Këtu shumë persona do të mendoni se gjitha ishte një keqkuptim, por në fakt edhe kjo lëvizje ishte pjesë e skemës së mashtrimit. Sidoqoftë, zonja ishte vendosur të mbyllte gjithçka me këta persona, prandaj i kërkon atyre kthimin e shumës mbrapsht. Pas 2 ditësh pastaj i shkruaj përsëri në WhatsApp Kristit dhe i them më bëj kthimin e pagesës. Dhe më thotë që kthimin e pagesës nuk ta bëj unë, ta bën kompania që i ka marr. Pra, në këtë rast Mateo. E kontaktoj Mateo, më premtuan që do ta çonin me Western Union, madje më bën edhe një lojë të tillë që do më çonin 50 euro dhe jo 30 euro duke qenë se më kishin dëmtuar moralisht. Besoj që e keni të qartë përgjigjen. Kam pritur gjithë të kohë për pagesën, pagesa nuk erdhi. I kam shkruar përsëri menaxherit të faqes dhe menaxheri i faqes tha, meqense kjo pagesa nuk po të vjen, unë shumë shpejt do të fus në një trajnim në gjuhën italiane dhe ti nuk do ta paguash më kontratën e re, bëj aplikimin. Dhe kështu veproi, unë riaplikoj dhe nuk mora më asnjë përgjigje, asnjë email, asnjë Instagram, asnjë WhatsApp. Mendoj se është një gjë jo reale. Edhe ne mendojmë kështu, por më mirë le ta provojmë. Ajo pjesa kur mashtrojnë piranjat është vërtet interesante. Prandaj e kontaktuam agjencinë Puna Juaj nga dy profile të ndryshme në Instagram, ashtu siç e kishim parashikuar. Personat që menaxhonin faqen na kërkuan t'ju dërgonim një CV. 48 orë pas aplikimit, në profilin ton të parë morëm përgjigje pozitive nga kompania amerikane Mod Squad, që na përzgjodhi si fitues të pozicionit të punës shërbim klienti. Këti i thon fati fillestarit. Në realitet, kjo ishte vetëm faza e parë, ajo e ngrënjes së karremit që ne po e bënim me vedije të plot. Sa po morëm përgjigjen, kontaktojmë sërish me faqen e Instagramit, ku na thuhet se për të vazhduar më tej, duhet të paguajmë 29 euro për të marrë kontratën nga kompania amerikane që na ka punësuar. Një kontratë pune në të cilën nuk të kërkohet asnjë mjet identifikimi. Që këtu, zonja e mashtruar duhet të ishte ndalur. Dy ditë më vonë nëpërmjet postës na mbërriti edhe kontrata e punës. Si e? Mi? Po. Tani unë pasi të marrë këtë kontratën, që duhet të bëj? Qa, po, si rëmë, të rëmë? Êshtë kontratë për punë, apo si tja ke ide? Jo, pare, unë kam në bëj gjërës. Jo më kotë, ma shtruaj se ka zgjedhur këtë shërbim për të mos lënë asë një gjurmë dhe për të mos të kuptuar asë nga posta, e cila nuk mund t'i hapë porosit. Tani, të vim të pjesa interesante, mashtrimi me trajnimin. Parat tashme janë depozituar dhe atyre ju mbetet vetëm të tallen me ne, si pas skenarit. Në datën dhe orën e caktuar, ulemi për të pritur trajnimin, që do të na siguronte një kontratë pune shumë fitipruese, por pavarësisht se tentuam për 40 minuta, me telefonata dhe mesazhe, nuk morëm asnjë përgjigje prej tyre. Pas 40 minutash, kompania më në fund u përgjigj dhe na tha se duhet të kontaktojmë me një numër kanadez, sepse numri ynë nuk ishte aktiv në WhatsApp. E njëjta taktik, pik dhe presje e përdorur me denoncuesen ton. Ndiqni pak chatet për të mësuar format e tyre interesante të mashtrimit. Në këto kushte, i shkruajmë numrit shqiptar, të cilin pretendohet se disponon një far Kristi Todri, pasi i kemi shkruar në befasi të plot, marrim një telefonat nga ai. Më njoftuan që kishit një problematikë. Lexova dhe mesazhet tuaja. Është ideja që mua të shtunën më kishit lënë trajnimin për në orën 7. Sa shkoi ora 7, unë ju shkruajta mesazh dhe nuk po merrja asnjë njoftim për trajnimin. Ju shkruaja për 40 minuta me radhë, kam rënë në celular aty në Instagram. WhatsAppi juaj është akaunti juaj. Dhe në qofë se ka probleme aplikacioni, ka për të gjithë, jo për numrin të uaj. Edhe agenti pas taj të cilëj më foli në një mënyrë shumë skandalozë, po më thoshte ku dion regula ti vendosun. Nuk ka është vete të flasë keqë, shiko edhe një qëfar i ke thanë, që mos ke të thanë një gjithë gabuar dhe të shkëtuar keqë. Nga që janë në grupe dhe janë disa persona, seansat janë të paracaktuara me data dhe nuk mund t'i ndryshoj. A i në qofë se ka ndryshuar e ka bërë për ju. Nejse, asnjë zgjidhje, sa po humbëm 29 euro që na u morën nëpërmjet mashtrimit. Me miratimin e produksionit, sigurisht. Pas këtij rasti të parë, kontaktuam faqen me një tjetër profil, duke pranuar të mashtrohemi jo një, por dy herë në pak ditë. Procedura ishte e njëjtë, duke aplikuar fillimisht për punë dhe pasi morëm përgjigjen pozitive, paguam 29 euro për të marrë kontratën e punës, këtë herë nga një tjetër kompani amerikane. Nëse krahasojmë kontratat e punës, pavarësisht se bëhet fjalë për dy kompani të ndryshme amerikane me drejtues të ndryshëm, firma e titullarit është e njëjtë. Fundja mashtruesi nuk ka kohë për të menduar gjatë
kurfirmës. Viktimat janë rast duke e pritur për punë. Ai madje harroi edhe taktikat e mëparshme që ndiqte për trajnimin. Në rastin e dytë për shembull, ai evitoi WhatsAppin duke e thjeshtuar gjithçka në tre linqe YouTube-i që na i dërgoi me email. Videot në fjalë ishin tutorial të gjetura në pak minuta, të cilat tregonin se si duhet të sillet një punonjës i shërbimit të klientit. Një trajnim i ngjashëm me video tutorial të mundimit të mobiljeve. Pasi u trajnuam mirë e mirë me videot, kontaktuam sërish me agentin, i cili na tha të zgjidhim orarin për të punuar. Një kompani që i lë punonjësit të lirë të zgjidhin vetë orarët, ky është luks më vete. Problemi është se nga ajo ditë nuk na kontaktoi askush për punë nga Amerika, ndërkohë që ne humbëm edhe 29 euro të tjera. Sigurisht nga llogaria e produksionit. Pasi e kemi dokumentuar të gjithë skemën mashtruese, lidhja e vetme me ta ishte posta që na solli kontratën. Prandaj, hapi i parë që bëjmë është takimi me ta. Unë kam marrë para ca ditësh nga posta juaj një porosi nga një faqe Instagrami, puna juaj e ka e faqa. Mua më duket mashtrim, domethënë, dhe erdha këtu të interesohem tek ju. Si mund të arritë këta, duke qënë se juve ishi posta që më soli. Do të analizojmë kjo situatë dhe të jam një zgjidhje. Kjo është në Korçë. Është një biznes që qëndër gjesa në Korçë. Një informacion i vlefshëm i cili na çon në Korçë, atje ku kërkojmë bashkëpunim me specialistët për hetimin e krimeve ekonomiko-financiare në drejtorinë e atijshme vendore. Dhe pas disa orësh pritjeje, në njërin nga zyrat postare ku të rishte lekët, ja ku jemi ball për ball me të. Krisi Todri, menaxheri i famshëm i puna juaj, i tërhoqe lekët e mashtrimit. Dukujt? Lekët e mashtrimit, i tërhoqe? Normë se kund çfarë po bën. I tërhoqe lekët e mashtrimit. Dukujt mashtrimit? Mashtrimit që bën me njerëzit. Me kë njerëz? I mashtron njerëz për punë online. A ju merrti njerëzve nga 29 euro? Kush jeti? Si quhet? Unë nuk di çfarë është bare. Çfarë lekë është tërhoqe tani? Lekët e këtij. Dukujt? Të tjetrit. Dukujt? Të filanit, të Kristi Todrit. Kush është Kristi Todri? Kristi Todri. Po ti kush je pra? Unë jam punëtori, më jep lekët, më thotë shkon merë. Po ai je punëtori ti, ku është Kristi? Po të them pra, Kristi më dërgon mua njoftimin, shkon me likuidimin. Mashtruesi kërkon të bëj atë që di të bëj më së miri në jetë. Të na mashtroj, duke mohuar të jetë i njëjti person me të cilin kemi komunikuar në telefon. Nuk ka arsye të flas keq, shikoj edhe një çfarë ke thënë, se mos ke thënë ndonjë gjë të gabuar dhe tash kthyer keq. Kristi, mua më jep pagesën, më thotë shkon merë këtë. Dhe unë thjesht çoj pako tek zyra dhe marr pako. Ti Kristi nuk e ke takuar kurrë në jetën tënde? Jo, asnjë nuk e kam takuar. Është gjithçka e qartë. Ky person, emri i vërtetit të cilit është Alonso Çollaku, është po i njëjti që hiqet si Kristi Todri. I ke një numër kontakti Kristi? Telefonoje. Nuk e kam telefonin me vete, kam në shtëpi. Kam folur në Instagram me Kristin. Dhe kam folur për pjesën e këtyre. Më ka thënë e bën këtë shërbim, e çon apo se çon. Një herë nuk jam Kristi, më pas ja kam numrin, por nuk kam telefonin. Një herë tjetër s'ja kam pas numrin. Mashtrime të vogla, sidomos kur në lojë është edhe policia, e cila pas verifikimeve të kryera arrestoi 24 vjeçarin Alonso Çollaku si personin që kryente të gjithë mashtrimin. Euro her 2 janë vërtet pak për produksionin. Por imagjinoni numrin e madh të hallexhinjve të mashtruar online nga ky individ, i cili në ndryshim nga korçarët e tjerë, lidhjet me Amerikën i kishte vetëm imagjinare. Genial. Mr. 29. Zotria, 29 euro, kishte zgjedhur një metodë shumë simpatike për të zhvatur para në mënyrë të palishme, e pa justifikueshme absolutisht, po e vlerësuan për kreativitetin. Lezetshme, lezetshme. Në burg do të thrasin Mr. 29. Por ka dhe mënyra të lishme si të vjedhësh para. Po, për shembull, një nga ato mënyra është duke marrë fonde nga Ministria e Kulturës, të cilën Piranja Jon Mikela e ka zbuluar dhe ka investiguar si metodë se si zhvatën parat e shtetit nga këta zotërinj, do më thonë një lloj vjedhje me kollare. E ndjekim çik bashkë. Në procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian, shpesh pyesim veten se si ne mund të jemi pjesë e Europës, duke qenë vetvetja. Si mund të ruajmë originalitetin dhe identitetin ton kulturor në një botë me kufi gjithnjë e më të papërfillshëm? Si mund të jemi konkurues për tej këtyre kufive? Për të mos folur për detyrimin për të përmbushur të gjithë hapat në rrugën e tej zgjatur të hapjes së negociatave të antarësimit.
një nga kapitujt më integrues të procesit screening, ku ne jemi aktualisht dhe jo më pak angazhues për nga rëndësia, është edhe kapitulli 26, Arsimi dhe Kultura. Në këtë kuadër, në vitin 2020, Ministria e Kulturës bëri thirrjen e parë për të gjithë organizatat dhe personat fizik ose juridik, vendas ose të huaj, që veprojnë në fushën e kulturës dhe trashëgimisë kulturore për të paraqitur projekt propozimet e tyre nën moton e ardhmja është në origjinë. Për të vlerësuar projektet që do të pranoheshin, sipas ligjit parashikoi krijimin një kolegjumi prej 5 anëtarësh, të cilët do të përzgjidhin se cilët prej këtyre projekteve do të financoheshin nga Ministria e Kulturës. Po cilët janë anëtarët e kolegjumit që përzgjidhin projektet fituese dhe ai plotësojnë ata kriteret për të qenë pjesë e vlerësimit? Në përgjigje me shkrim që morëm nga Ministria e Kulturës, kuptojmë menjëherë se disa nga projektet e paraqitura janë në konflikt të thellë interesi, ku palët përfituese janë njëkohësisht në rol vlerësues ose në pozicione të tjera vendimarrëse. Është disi e ngjashme me një provim, ku nxënësi fillimisht përgjigjet përballë katedrës dhe më pas ulet në tavolinë dhe i vendos notën vetes së tij. Gjithashtu, mes shumë projekt propozimeve, u ndeshëm disa herë me të njëjtat projekte përfituese të paraqitura nga të njëjtat organizata jo fitimprurëse për çdo vit. Pra, një lloj monopoli. Si në rastin e projektit Albania Dance Meeting Festival, i propozuar nga shoqata Albania Dance Meeting, që ishte shpallur fituese nga ministria në vitin 2021 për shumën 4.800.000 lekë të vjetra, në vitin 2022 me 5.000.000 dhe gjithashtu në vitin 2023 duke përfituar 10.500.000 lekë. Ndoshta këtu nuk ka ndonjë gjë të keqe, mund të jenë aq të zot sa të fitojnë projekte çdo vit, madje me nga dy projekte paralele, por kur thellohemi paksa, kuptojmë që gjërat nuk janë aq të thjeshta sa duket. Për të bërë konkret, shoqata Albania Dance Meeting është themeluar me vendim 1814 datë 14 dhjetor 1998 me bashkëthemelues zotin Gjergj Prevazi. Tani të shohim pak përgjigjen e Ministrisë së Kulturës, në të cilën janë publikuar emrat e anëtarëve të kolegjumit që do të vlerësonin dhe zgjidhin projektet fituese për vitin 2023. Mes tyre është edhe emri i Gjergj Prevazit, përfituesit të projekteve të një pas njëshme nëpërmjet shoqatës që ai drejton. Në bazë të dokumentacionit të vënë në dispozicion nga Ministria e Kulturës, rezulton se për 3 vite me radhë nga viti 2021, Albanian Dance Meeting ka përfituar në total një shumë prej 21 milion lekësh. Të paktën në një rast, ato të viti 2023, zoti Prevazi është në konflikt të hapur interesi, sepse njëkohësisht ka aplikuar me shoqatën e tij dhe më pas ka miratuar projektin duke qenë anëtar i kolegjumit. Njëkohësisht, edhe nëpërmjet një tjetër shoqate të quajtur Albanian Dance Theater & Co, në të cilën zoti Prevazi është drejtues, ka fituar projekte të një pas njëshme nga thirrjet e ministrisë. Le ta bëjmë më të qartë. Në një thirrje të vetme për projekte fiton ato dy krahët. Mirë që ky zotri ka vetëm dy duar, se nuk e dim se çfarë mund të bënte. Por le të kthehemi tek roli i zotit Prevazi si anëtar i kolegjumit të vlerësimit. Historia këtyre kolegjumeve na mëson se anëtarët zgjidhen studiuesit më të mirë dhe profesionistë që kryen kërkime në disiplinat e fushës së tyre të studimit. Padyshim që zoti Prevazi me eksperiencën e tij prej më shumë se 25 vite në krye të shoqatës Albania Dance Meeting i plotëson këto kritere. Për këtë nuk kemi asnjë pikpyetje, por a mund të vlerësoj dhe zgjedh me pansi anëtar i kolegjumit Gjergj Prevazi projektin fitues të paraqitur nga shoqata që ai prej më shumë se 25 vite ka themeluar dhe në të cilën vazhdon të jetë drejtues? A jeni ju anëtar i organizatës Albania Dance Meeting? Unë kam dhënë dorëgjë që ditën e parë me shkrim ke kryesia e shoqatës e organizatës kam dhënë dorëgjën me shkrim, por sigurisht derisa të bën ato veprimet gjyqësore, pra është bërë me veprim notarial, dorëheqja është aprovuar nga kryesia, sigurisht që unë jam tërhequr, edhe janë depozituar në qytet të gjitha dokumentat. Për të aprovuar atë që thot, zotëria na ka dërguar një letër dorëheqjeje dhe një vërtetim në shkrimin notarial, në të cilin dokumentohet dorëheqja e tij nga shoqata Albanian Dance Meeting. Letra pretendohet që të jetë firmosur në janar 2023, ndërkohë që vërtetimi në shkrimit është bërë në muajin gusht. Ndërsa vlerësimi projekteve mes të cilave është shpallur fitues edhe ai i shoqatës së zotit Prevazi është bërë në muajin janar shkurt, pra rreth 7 muaj përpara dorëheqjes zyrtare, e cila në realitet ende nuk është finalizuar në gjykatë. Në bazë të ligjit, ende sot e kësaj dite drejtuesi i shoqatës Albanian Dance Meeting njihet zoti Gjergj Prevazi. Çdo pretendim tjetër është ligjërisht i pabazuar. Si vendim nuk ka dalë akoma dhe ju siguroni sepse që i kryeni të dyja në të njëjtën kohë. Kjo është e vërtetë që vendimi nuk ka dalë. A është shkeli etikës, shkeli e kriterëve dhe ligjit për konfliktin e interesit nga ana e ministrisë, vendosja e zotit Prevazi si antar i kolegjumit që përzgjedh projektet fituese 2023?
Si pas udhëzimit të Ministrisë së Kulturës, mbështetja financiare me funde publike bëhet për projekt propozime të paraqitura nga persona juridik të regjistruar si organizata jo fitimprurse, persona fizik dhe juridik të regjistruar në qendrën kombëtare të biznesit, ku në këto dokumenta që paraqiten bashkë me projektin, janë edhe dokumentat ku tregohet emri i përfituesve. Pyetja që shtrojmë ne është se kush ka shkuar dhe ka paraqitur projektin përpara kolegjumit? Vetë zoti Prevazia ka paraqitur vetes? A e ka konstatuar këtë dhe antarët e tjerë të këtij organi dhe pse e kanë miratuar kur e kanë parë hapur konfliktin e interesit? Por le ta lëmë më njëan etikën dhe le të merremi me llogaritë. Sa është vlera financiare nga fondet publike që Ministria e Kulturës ka shpenzuar për të mbështetur projektin e shoqatës Albanian Dance Meeting të zotit Prevazi? Gjergj Prevazi rezulton të ketë fituar mbështetje financiare me këtë shoqatë në tre thirrje, atë të edicionit të 16 me 4.800.000 lek, të 17 me 5.000.000 lek dhe në atë të edicionit të 18, shoqata e tij ka përfituar 10.500.000 lek. Por edhe sikur të marrim të mirë qenë atë që zoti Prevazi pretendon se ka dhënë dorëheqjen, le të shohim se ku shkojnë këto para, në cilën llogari bankare dhe cili antar i shoqatës merret me tërheqjen e kësaj shume. Për këtë detaj të vogël, na jep sqarime të hollësishme vetë themeluesi i shoqatës Gjergj Prevazi. Që kur mor rendimin që unë emërova këtu, unë kam dhënë dorëheqjen nga organizata, por si pasojë vonet, mfalni, si pasojë vonesave të vendimarrjes së gjykatës, duhet bëhet me vendim gjyqësor gjithë procedura. Un kam vazhduar të bëj disa veprime dhe temi utilitare, siç është për shembull, ku di un firma ime gjendet për shembull në llogarin bankare, për shembull për disa veprime të shoqatës, un do të firmoj disa dokumenta, të cilat nuk aplikoj unë, në fakt aplikoj njerëz tjerë. Themeluesi nga njëra anë deklaron dorëheqje nga shoqata Albanian Dance Meeting dhe nga ana tjetër tërheq fondet që i ka dhënë asaj si antar i kolegjumit. Ky është rasti tipik i abuzimit grotesk me fondet publike nga funksionarë të lartë të institucioneve publike në Shqipëri, kur shë konfliktin e interesit me vlera të vogla dhe me fondet që jepen për të afruar Shqipërinë në Komunitetin e Bashkimit Evropian. Çfarë mund të ndodhë me rastet e tjera? Dhe sa i takon fondeve të projekteve, nën moto në ardhmja është në origjinë. Ky nuk është rasti i vetëm. Jo dhun, bëni dashuri. Mirë, mesazh i bukur më pëlqen. Dhe me që hape vetë citem mesazhet, kemi ardhur tek momenti, dojna që do na duket vetja si ku jemi në mbledhje qeverie. E vërtetë është. Që merremi me rrjetet sociale, me sa like, a e ke bërë ti share, a e ke bërë ti like, a e ke bërë koment, kush na shau, kush na lavdroi, me këto merret qeveria. Si kam bërë like vetes time. Me të vetmi ndryshim, Flor, që ne nuk e masëm suksesin ton me sa like apo sa views kemi marrë. Le të shohim çfarë ka shkruar Mileti sot. Mileti shkruan. Userja, she mua mbien këto që të më, por nuk e di. User PT9L9VK8F. Jemi disa çuna nga fjeri, për momentin jemi në shtëpi bari. O Fjori, halal ta bëf zoti qumshtin e nënës dhe gjithë stafit të jeni më të mirë të përshëndesim dhe suksese Tiranës. Atëherë faleminderit shumë. O çuna, unë do ju jep një këshill. Lejni këto shtëpi të bari, se ju kujdeseni të rritet bari në kohë zvogëloni për vete. Bërni diçka për veten tuaj, të rriteni ju. Bollurit bari. Edhe ndërkohë që rritet bari dhe bima, edhe në i libër. Po, bari le të lehë, karvani që më përparë. Mesajë tjetër është nga Gentitr 1997. Sa i përgatit pas ka qenë Big Basta dhe bluzën e pas ka pas vesht, po i ke që i keni këto kamerat e fsheta me skenar. Më shpjegon që kamerat e fsheta me skenar. Orë nësë ali pas kemi patur më. Pas kemi patur skenarist gjitha në demë. Ne vetë marim pun skenarist më shumë së Hollywoodit. Po këtat Hollywoodit që i bëjmë film me skenar më. Më si si jenë turp. Turp i zonë, mërë një dhe shmime ju. Po këto këmë që i bëjmë me tekst më. Që bëni këshu më? Turp. Po sa turp. Po mërë, s'ka faja i që quditat. Hish një abetare në qësa par. S'ka faja i që quditat, se Big Basta ka është adhuru si skuadrës vetë, sa i vesh bluzën skuadrës vetë. Si mundesh, mërë, Big Basta. Si mundet, mërë, si mundet. Si mundesh, s'kesh fiksim Tiranë dhe vesh bluzën Tiranë. E, nuk di, nuk di.
pa fjalë. Mesazhi tjetër. Oh, sa, shisat kollaj. Raldi Muisaku 9127. Mirja Pasenbo. 20 vjet edhe kjo mire pas sa hunger. Bibliotekën lëshë tjetër kujt vendin se po sillen rinia rrugëve. Shkon në shtëpi se boll 20 vite. A bëhet fjalë për specialistën e bibliotekës e cila u degëdis nga biblioteka ku kishte punuar gjithë jetën në fshatin më të largët të qarkut të Lezhës. Tani u se kuptoj më Flor. Çfarë ndodh me këta që kanë bërë gjithë ato vite shkolle, kanë punuar 20 vite, vetëm se kanë punuar 20 vite duhet të nxjerrim nga tregu? Raldi kujton se njerëz 20 vjet rrojmë. Fakt njerëzit rrojmë më shumë Raldi, e para, e dyta, ti ta kesh për ndër çoshka jo zonja se do mësosh që ke gabime pa fond ortografike kur shkruan. Dhe e treta, gjithse kush ka vendin e vet këtë botë. Po kujt intereson, më gjithë kanë TikTokun sot. Po bra. Për sa kohë kemi TikTokun jemi rregull. Nuk dua masuja zdrita, vetëm TikTokun mos na mbyllin. Naimi Sufaj 7199 shkruan, spako spak shko nga shko dhe nga tropoja pak. O plak. Unë kam përshtyme se kjo është gjë e gjëz. Hëmo. Spako spak kur e prek të bën me gjak, rumbullak, strumbullak, balloku me prap. Do ha balloku me prap. Qeni e gërsohet kur ja bën skap. Spak, kjo është shumë e thellë. Jo, mua vjen shumë mirë që ata që na ndjekin janë edhe poet. Ka. Më pëlqen. Më pëlqen që po bën gjë gjëza edhe për spakun. Më pëlqen. Shkojmë tek një tjetër mesazh. Alessio Arizi, bravo femër me veramente jeni. Tani, nuk e morëm kod dojnë nëse është kandidat të veramente. Djetë veramente e dojnës. Faleminderit shumë, po. Çfarë ka dashur thotë autori me veramente femër? Shpjegoj e ti pra që kur morën telefon, thanë dojnë a ke veramente? Po kam, veramente? Jo, s'ka fajse, sot qa nuk po dëgjojmë, Flori? Po. Sot qa nuk po dëgjojmë, veramente femër janë. Po, falenderoj veramente grabockën. Dhe shkojmë veramente tek mesazhi tjetër. Veramente. Ergi Hoxha 3722, respekte për ty, o gotë bobe. E ka për Kamilën. E ka për Kamilën këtë herë, po. Fakt, e kemi Kamilën, nga Vlora, gotë zvlonjate. E kemi me rë të fort. Po, Kamila me rë. Kamilua. Dhe mesazhi fundit. Jepi lexoj ti këtë. Jo, po duket se ishte joti. Jo, lexoj ti të lutem. Okej. Nga Giorgio Caci. 82-15 thotë Simoni ka Beluçi që ka bos, që ka ba sonde. Edhe një zemër. Po bra, po para së zemrës është sonde. Faleminderit shumë, faleminderit vërtet shumë. Faleminderit. Kam një dyshim kush mund ta ketë shkruar? Po. Sonde? Jo, jo, këtë Monika Beluçi. Kemi akoma edhe një. Edhe një? Ah, okay. Dojna zbulim shkruan Beka 16-15 zbulim. Faleminderit, vërtet shumë, po kam një zbulim nja 12 vite, vërdall. Mos e atëherë, mos e kanë kuptimin zbulim që zbulohu. Si zbulim, pra, të zbulohu. Siç është moda me prezantuese. Po që... jo, pra, jo. Po jo, Flor, se një javë më thon zbulohu, një javë më thon zbulohu. Atëherë, javës tjetër Beka shkoi zbulim. Dona është me vërtet një zbulim, por është zbulim për këtë pjesë. Se për pjesën tjetër... Ka zbuluar për 12 vjetës. Tani po zbulojemi. Tani do të mbulojemi. Në që e lafi ke zbulimi. Të ishtë mesajën. Të dashur miq. Të gjithë mbaj mend pelegrinazhin malor të sezonit të kaluar, ha? Ku një grup fëmijësh në Puk duhet të bënë orë të tëra në mes të pyjeve për të shkuar deri në shkollë. Jam kurioz se di Flor, a u gjet në një zgjidhje u sajuaj rast, çfarë ndodhi me atë rast? S'morën vesh asnjë gjë. Po pse duhet gjejmë zgjidhjen, më fal? Si më? Po pse duhet gjejmë zgjidhjen kur më mirë 3 orë ecim në mal sesa 10 minuta ecim mazutën e Tiranës? Shko, për fat të keq nuk është një rast i izoluar dhe duhet ta trajtojmë sepse sot do të cilim një tjetër maraton plot 4 orë vajtje ardje. 4 orë ecim në mal për t'u nështruar kurrikulës arsimore shqiptare. Ata fëmi janë me të vërtet për t'u duar drokitur dhe ne jemi t'u duar drokitur që bëjnë të sakrifis kaq madhi, vetëm ata, por dhe prindrit e tyre. Dhe imagino për para fëmijeve vjet një zgjedhje absurde për balë, të shkojnë në shkollë më shpejt, por t'i futen një pylli që çfarë nuk dele aty brënda, në njërë të delda rusha, apo të marin malet dhe t'i zbresin e t'i ngjisin për të shkuar deri në shkollë. Është vërtet skandaloze. Po, dhe i pylli
është vërtet pylli frikshëm, se është pylli i dëndur. Thonë që aty është varreza kësul kuqes. Thonë që ujku ka një lonjë aty në mes të pyllit. Lonjujku. Lonjujku. Është dhe një kuçedër rrugës, do më thëmë, që t'ja bëjë rrugën më interesante. Për shumë, kur ka borë, kuçedra dhe shkrinë borë. Hajde kalamaj, hajde. Mershme, mershme. Gjithësi, pas i shëshëroj fëmijët në këtë pelegrinaj, Kamila jonë me rëtë fort, shkoj me njëherë për të takuar ministren e arsimit, zonjën Manastir Liu. Kështu që e ndjekim se çka bërë Kamila. Mos përgjigjen e ministras. Jemi në fshatin Frankt në Burel, më sakt, në lagjën balsh të këti fshati, në të cilën jetojnë vetëm 5 familje. Në këtë zonë të thellë malore, 8 fëmijë ecin me orë të tëra në këmbë drejt Burelit, ku ndodhet shkolla që shkojnë çdo ditë. Pavarësisht se në qendër të fshatit kanë shkollën, e cila për nga distanca do ishte më e favorshme për ta frekuentuar, ata detyrohen të zgjedhin rrugën më të gjatë, sepse rruga automobilistike që mund të lidhë lagjën e tyre me fshatin Frankt, ku është shkolla, është inekzistente. Ne skenas i lloj rruge vetëm pyll. A di ka fshtegra, uqe, arushe, bashkia matit ka vetëm mashtrime me gjitha. 100 herë kom kontaktu, a telefoni se hapin? Kom 3 fëmi, njën jo rrita kom arru, njën jo në klas 8, gocën për kopë, du mi shumë shkollë, shqivje vetë, ku di qenë? Ska ku të shkojnë, i ha u rrugës, du në shqegjeru, s'kesh qithë më graha dhe di qesh e di. Pikërisht për të shmangur rezikun e kalimit në atë shteg me spyllit dhe gërsirave, banorët për vite me radh i kanë çuar fëmijët në një shkollë tjetër, në qytet, në një rrugëtim për 2 orësh, nëpër një terren as pak të përshtatshëm. Por pavarësisht largësisë dhe vështirësive që kalojnë, kjo maratonë e përditshme mbetet e vetmja zgjidhje që të shmangin pyllin. Nga këtu, i shoj një fshat batre vogël. Nga ty, hipin vogël ishe në Burel. Duket një histori e përsëritur. Pasi të njëjtën situatë, kemi ndeshur më herët edhe në fshatin Blerim të Pukës, ku shkollimi ishte thuajse një misioni pa mundur, vetëm sepse mungonte një mjet transporti për t'i çuar nxënësit në destinacion. Pavarësisht kësaj historie që është transmetuar 2 muaj më parë, ende sot e kësaj dite, situata e 7 fëmijëve të fshatit Blerim mbetet e njëjtë. Ata po kalojnë dimrin e radhës duke marshuar mes maleve për të shkolluar, një lloj siç e bëjnë çdo ditë në komoditet fëmijët e qytetit. Por le të kthehemi te fëmijët e fshatit Frankt. Për ta vështirësit nisën me fillimin e vitit shkollor, kur dikush vendosi t'ju ndërpriste bonusin që përfitoni për transportin. Kena pasmërë ca lek transporti për fëmijët, edhe ata simjet ne kanë heqë. Keni bërë ndonjë kërkesë të gjithë së bashku për të ndryshuar këtë vendim? 6 vjet i kom morë. Simjet më thanë që nuk kom lënë VKM-ja që t'ja pagesen. Sa merrni ti për fëmijët tuaj? Po 16.000 lek ka qenë. Për fëmi? Po. I kom bërë mesazh me ministrin e arsimit. Edhe me ka morë në telefon një drejtoresh, ishte në Kapulqiza, edhe më tha që do bëjmë diçka për ju. Ajo na mashtroi se erdhi fare. I kom shkuar zyrës drejtorisë arsimore me 100 herë në Burrel. Bashkia më thot çuni fëmit në shkollën si keni qenë në prang. Si ke qenë fëmit në prang ne? Një do t'i çoj, një do t'i bëj. Ç'kish ti prisish atje? S'ta ditë nëse do të punojmë. Le të sqarohemi. Nuk bëhet fjalë thjesht për lekë që çojnë në dyshime se mund të abuzohet apo mund të përdoren për qëllime të tjera. Bëhet fjalë për pagesë transporti për të çuar në shkollë këta fëmijë. Këtu gjërat bëhen jo vetëm absurde, por edhe revoltuese. E ndërsa indiferenca institucioneve arriti kulmin, prindrit në pamundësi për t'i mbuluar vetë këto shpenzime, u detyruan të gjejnë një zgjidhje as pak normale, të marrin shtigjet në këmbë për të shoqëruar të vegjëlit e tyre në shkollë, duke lënë pas dore punët e tyre të përditshme. Çdo rrugë e bëj fëmijët për ditë. O di biun, o di bi nusja. Kjo është më dal një atje kë fugoni. Atë e prit atje i merr fugoni shumë në Burrel. Për të kuptuar më mirë se me çfarë vështirësish hasen këta fëmijë, vendosim t'i shoqërojmë për në shkollë. Rruga drejt Burrelit është e vështirë dhe plot pengesa në pjesë të saj që në kohë reshesh apo ngricash bëhet thuajse e pakalueshme. E keni hapur vetë si shtek? Jo, hapur vetë si shtek. Që të kalojnë fëmijët? Po, si të kalojnë fëmijët, se ka qenë atje. Kemi bërë vetëm pak minuta rrugë dhe shohim se përballë na prit një tjetër pengesë, akoma dhe më e madhe. Shtegu mbulohet nga bora, në të cilën nëse nuk tregohesh i kujdesshëm, mund të rrëshqasësh. Kur është shi, kur është borë, kalohet tu. Ti fëmijë ka lënë sotër. Të rrugë. Na vet tu si të shkoj fëmijët në shkollë. Se ka opill çi. Një orë, një orë poshtë, edhe një orë më dalë sipër, për shku në shkollë, edhe prapë do të hypi fukon, e të shkej në Burrel. Pas disa kilometrave marshim, në fund kemi zbritur në një fush, në të cilën fëmijët mund të shplodhen për pak minuta. Sa vjet që? 13. Qa klasë e? Klasë 8. Sa largë është pistën dhe? Largë mund të jetë na 2 orë.
Etapa e fundit e marshimit është ky relief malor, një sfidë tjetër e vështirë dhe e përditshme për këmbët e tyre. Këtu ka një prurë i vogël. Kur bie shi, kina ardhur, kina kthyer nga prurësia skalota neves me humbi në lut. Keni frikë se rrezojeni në ujë? Po, kem. Ke frikë ti zemër? Kam frikë se bie në ujë, lagun, ftohet. Ke rënë ndonjëherë? Po. Ke vajt në shkollë apo je kthyer në shtëpi? Nuk shkoj kur është shumë ujë edhe rrim në shtëpi, kemi çfarë. Ti janë lart çorape tani, ke ecur deri tash apo jo? Po. Pavarësisht kushteve të vështira atmosferike dhe incidenteve të shpeshta, fëmijët vijojnë rrugën drejt shkollës si e vetmja shpresë për t'i nxjerrë nga ky mjerim. Po higën e kanë këtu, prietje. E thikën e burrel, se ka më nas ditë orë në mësimi. 3 orë ardhje, 3 orë vajtje. 6. Jo, ata janë si fëmi. Po si baja su, as ti as një 6 orë ngon. Nuk i na do hik rrugë kur vedi. Imagjinoni pak se si këta fëmi mund të jenë të vëmendshëm dhe aktiv në orët e mësimit pas gjithë këtij udhëtimi raskapitës. A nuk pas ka shteti mekanizmat e duhur për t'ju alehtësuar mësim dhënien këtyre nxënësve? Ka ditë takime. Ndodhet në Tiranë zonja e shpresa. Si. Zotrinve nga shtatori deri më sot, shtatori 2023, u është ndaluar bonusi i transportit. Të drejtori i shkollës ai duhet përgjigjet. Të drejtori i shkollës bën ekspedientë, ti të paguim me qefin tim. Ti zotëri si marr 2 herë këtu, në vjet më kanë dhënë më zor, më kanë dhënë. Arsye? Ti i di shpresatushë. Edhe drejtori i shkollës në nëntëvjeçare Mustafa Gjistila në mat, aty ku shkojnë çdo ditë këta fëmijë, na jep një nga arsyet e tij për ndërprerjen e bonusit të transportit, që me sa duket del jashtë kompetencave të sektorit që mbulon. Bazuar në VKM 119/1/3/2023, thuaj që nxënësve që ndjekin procesin mësimor në javët publike të arsimit bazë, që udhtojnë nga vendbanimi përhershëm në një vendbanim tjetër mbi 2 kilometra, përfitojnë bonusin e transportit. Meqense në fshatin Frank të Fashkollës në Vjeçare dhe Kopësht, nuk përfitojnë bonus transporti. Po më përpara kanë pasur vendbanim tjetër që kanë përfituar? Nuk i ka pasur në këtë shkollë. Gocën tim e kam në klasë 7. Shtën klasë parë ka bën këtu drejtor shkollë. Një vit të kom pas një shkollë tjetër për arsye se mas dite nuk i kapshët do të mi bruktu. Nga këj moment të kësaj VKM-je, unë nuk kam përfshi jo vetë fëmijët e Rizabaqit, por as një nga fëmijët. Nëse VKM-ja të ndryshoj, unë jam i gatshëm që të përfshi në listat e transportit. Në rrasë se nuk ka rrugë për të shkuar të kajo shkollë, si dhe prallë? I takon bazuar i kilometrajin, por nuk është në tagrin tim që të verifikoj nëse fëmijët kanë mundësi të shkojnë nga shtëpia ku ka për në shkollën e Frankit. Me shkollën nuk gjetëm gjune për bashkët, prandaj kërkesën tonë do t'ja drejtojmë bashkisë Matit. Jam Kamila Xhaka, gazetare e emisionit Piranja. Përpara pak kohësh kam qenë në fshatin Frank në Burrel, ku konstatova që disa fëmijë ecin me orë të tëra në këmbë për të shkuar në shkollë. Ti qenë era ti apo jo? Patjetër që kam qenë, prandaj po ju telefonoj. Po ti nuk pas ka rrugë për të vënë në shkollë në fshatin Frank, a do vika në shkollën e Burreli, pas ka rrugë për ta në shkollën e Burreli? Po ku më çan vënë në shkollë që? Është në lagjën Ballsh. Po s'ka më ankesë ti dhom gjë. Ankesa është bër, madje unë isha edhe në bashkinë tuaj. E ngritën si problem sepse nga shtatori deri më sot u ndaluar edhe bonusi i transportit. Do ta shikoj se është problemi, apo në transport nuk merrem mund sepse nuk është pjesë e bashkisë, është zyra arsimore që ti bën dar sipas ligjit edhe. Okej, okay, problematika është që nuk ka rrugë për të shkuar në shkollë. Do të shkoj tash, më thotë mund telefon tash. Ti më thon telefon, do ta shikoj aty ku pa. Shpresojmë që t'i japim zgjidhjen sa më parë. Por ta dish mirë që kjo nuk qëndron që të ikin me shkollë në Burrel, se pas kanë rrugë atje dhe nuk shkojnë pron që po bëhet shkolla e re. Nuk besoj se disa prindër duan të harxojnë para për naftë dhe për transport për fëmijët kur e kanë shkollën afër shtëpisë apo jo. Nuk e bën fëmijët, po e bën ai transport. Kam një paçaura atë, po më shkon mirë se kush është. Është një që është hoxha ai duk. Jo, unë thjesht dua të di që a do bëhet rruga për fëmijët apo jo. Patjetër, patjetër që do. Përballë këtyre përcjelljeve institucionale që vetëm zgjidhje nuk japin, thirrja e dëshpëruar e prindërve vijon të jetë e njëjta. Na bëjnë rrugën bashkia, ti çojmë në fshatin Frank ku jetoj, ose na hapi bonus ti bim këtu ke shkolla si ja. Nëse sa na nuk ta din mend, ne do t'in alf fëmijë, do nuk të çojmë fare shkollë. Trin në shtëpi. Tu un duhet që të fëmijë shkojnë shkollë, kaq. Zëjë më nësër liu, përshëndeti si jeni, Kamila Xhaka, gazetare e misin Piraja. Doja thjesht të informoja për ti çka. Kam ndjekur një temë në lidhje me fëmijë në zonat e thella malore, të cilët bëjnë kilometra të tëra për të shkuar në shkollë. Do ta shikoj me shumë vëmendje për t'ju kthyer një përgjigje në zbatim edhe të programit që ne kemi për të gjithë rimbursimin e transportit për mësuesit dhe nxënësit, nga i cili aktualisht përfitojnë mbi 50.000 fëmijë edhe mësues. Që të më të një rast konkret, drejto, kemi shumë raste konkrete, ma dje dhe denoncimet, dhe më vjen shumë çudi si ka mundësi që jo nuk jene në djemi të këtyra. Në çdo vend të Europës,
është më se normale që edhe për një fëmijë të caktuar të bëhen kilometra të tëra me furgon për t'i marrë. Do përgjigje apo më dëgjoj? Po, do përgjigje, po mirë, si kam mos i skeni. Përgjigja është që Ministria e Arsimit mbështet nëpërmjet programit të rimbursimit të transportit rreth 50.000 nxënës dhe mësues. Ne këtu jemi, do të presim që zonja ministre Mana Sriliu të marrë një masë për fëmijët të cilët detyrojnë të bëjnë orë të tëra në këmbë për të shkuar drejt rrugës së dijes. Bravo Kamila, bravo dhe fëmijëve të vegjël, bravo, bravo, bravo. Tani, Dojna, atmosfera ngrohtë e 7 marsit nuk kishte se si të mos t'ia zbuste edhe zemrën atij, asaj zemrës cinike si ajo e atij që të flet. A, ti më, Ergjit më, po ka zemrë Ergji, mor flor. Po s'di më, di, fal ai, Eduard Gërshëra, ka qenë kopja e parë, kopja e dytë ishte Ergji, në vend zemrës ka njerëz që thon ka një gërshër. Ka dhe njerëz tjerë që thon ka një apandesit në vend të zemrës. Dhe ashtu, me apandesit në krahror dhe mikrofon në dorën tjetër, Ergji ne gjen zakonisht rrugëve të Tiranës. Ç'a bën do të thuash ti? Ne e dim shumë mirë. Do të thoni ju, ç'a bën Ergji? Ergji shkon rrugëve të Tiranës dhe e thërret shpullën. Po deri tani askush nuk e ka rrahur, nuk e di se nuk e di më, nuk e di si. Ku janë këta talente, më ku janë? Gjithsesi këtë herë kishte ndryshuar mendim dhe tha, këtë herë po dal ndryshe. Po shkoj dhe po kërkoj pak nostalgji, pak lot. Dhe në të tilla raste parlamenti është vendi që të për lot më shumë. Ashtu? Le të pyesim deputetët. A i mbani mend mësuesen e klasës parë? Po, katrën e parë. Sa po ja kam bërë urimin me video, biles po dush ta çaj. Po mirë, katrën e parë kur e keni marrë? Kam qenë zësi mirë. A i mbani mend mësuesen e klasës parë? Këtë gjë për herë të parë mbahet mend. Po katrën e parë kur e keni marrë? Asnjëherë. Gëzuar 7 marsin gjithë mësuesve. Gëzuar. Kudo që janë më fisnikët, më të mirët, heronj të shoqërisë. Heronj janë. Po ju a e mbani më mësuesin e klasës parë? Po si e. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine. A e mban më mësuesin e klasës parë? Patjetër. Po e mbaj më. Kur e ke marrë katrën e parë? Thesa më më. Mësuesin e klasës parë e mbani më? Jo, kam pas mësues. Je mirë me shëndet. Unë e mbaj mend me një vend e mbaj mend. Zysh në klasë para më ka pas emrin Zysh Reti. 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 Kam pas mësues të shumë mirë, Minavere Gjeneraj. Katrën e parë kur e ke marrë? S'ka marr katër ndonjëherë. Mësuesi në klasës Trëndafili me Ves. Mësuesi në klasës parë mban mend mësuese Bejre Lulaj. Katrën e parë kur e ke marrë? Pas një. Mësuesi në klasës parë mbani mend? Tjetër. Po katrën e parë kur e keni marrë? Mësuese Lalin, një mësuese fantastike që nuk ishte vetëm mësuese, por ishte edhe një kujdestare edukatore dhe psikologe shumë e mirë. Me shumë respekt mësuese Lalin, u bërë çafaj. Po katrën e parë kur e keni marrë? Pasi herë s'ka marrë katër. Si se mbaj Francesca Metën, Shkodrane më king e botë. Faleminderit. Katrën e parë kur e ke marrë? Asnjë. E kështu thoni gjithë ju. Mësuesin e klasës parë, a e mbani mend? Patjetër, Natashën. Po katrën e parë kur e ke marrë? S'ka marrë ndonjëherë katër me sa mbaj mend. E po kështu thoni të gjithë ju, po vallaj gjithta deputet pa një katër kot. Zysh Urgjendi i uroj sot gëzuar 7 marsin. Ka qenë mësuesja ime dhe vllajit tim dhe një brezi të tërë në shkollën Hasan Prishtina në Tiranë. Katrën e parë kur e ke marrë? Mos më thosh se marr katër. Do të them të jem e sinqert, kam qenë nxënëse që rria vetëm në shtëpi lexoj dhe mësoja, kështu që un kam ngel klasë 3. Emrin e mësuses, Vangjeli Voja, dhe përshëndes në qofë se të shofin. Mësusin ka qenj ideal i ri, i mrekullueshëm, shumë i dashur, edhe nënë e kujtoj edhe e mendoj që suksesin tim një pjesë madhe ati ja dedikoj. Sepse... Po katërën e parë kur e ke marrë? Po s'ka marrë si e katër. Sigurisht që shduratën, gëzuar 7 marsin gjithë mësusve. Po katërën e parë, e mbanë mund kur e ke marrë? Po s'ka marrë në e katër. Asnjëherë. E mbajmën, ka qenë një mësuese fantastike, Neza Çoku, fatkeqësisht prej pak kohësh është ndarë nga jeta dhe kujtoj për herë me shumë respekt dhe me shumë dashuri. Ju ka vënë ndonjëherë katër? Jo, unë nuk kam qenë nxënës i katrës,
Mirë, një herë. Luaja 10, 9 herë në një tetë, kështu, po edhe kur merr në një tetë kisha shumë më problem për të gjithur. Më e mend që mësuesja më ka rekomanduar një libër që s'e harroj dhe sot, Edmondo De Amicis, një super libër i zemra Edmondo De Amicis që kam lezuar në klasë të parë prej mësuesja Neza Çokut dhe me thënë drejtën e lexoj ndonjëherë me qef dhe sot dhe përbiqem t'ja bëj dhe djalit tim ta lexoj gjithashtu. Kam një pyetje për ty pra. Me qënë se folëm për librat, kush është libri i pari botuar në Shqip? Libri i pari botuar në Shqip është i në dijen time është formule pakëzimit e tekst i parë në Shqip. Libri nuk do duhet të thoja përgjigje gabim tani. Po tekst i parë është formule pakëzimit. Me Shari Gjumbuzukut është formule pakëzimit. Mësuesin e klasës parë. Super boba. Super emision. Po na lëni me uru po kë për festën e mësuesit. Po katrën e parë mban më? Po bëj. Kur i ke marrë? Klasë 7. I vetëmi që paska marrë 1-4. Mësuesin e klasës parë. E mban i mend? Faleminderit, po unë s'kam bërë, s'kam bërë mësues akoma. E mban mend, po katrën e parë. Emisioni jot është kështu, është serioz apo është për gallat? Po ja, varet se si e merr, për shumë bon është shumë serioz edhe kam frikë se është emisioni për gallat edhe edhe s'ka. Në që nuk shonë? Pse nuk shonë? Unë të pyeta kush është mësuesja jote e parë. Po si nuk e di? Po mi, po katrën e parë. Po katrën e parë, nuk e mban mend? Katrën e parë? Po. Po ne kemi qenë me 10, ova. Nëse unë do isha mësues, ty do të kisha vënë 4. Pyetja që... Mësuesin e klasës parë, mbani mend? Ke mbaj mend shumë mirë, po s'ke pyetje të bukura fare. Po qa, tani, po mirë, po katrën e parë, pra kur e ke marrë, tani. Unë kam pas vetëm 10 shpili. Vetëm 10, e sigur? Po shumë. Unë për vete nuk të besoj. Mësuesin e klasës parë, mbani mend? Apo jo, agro? Nuk e mbaj mend. Se mbaka mend. Mësuesin e klasës parë, e mbani mend? Sigurisht që po. Po katrën e parë? A, vadis, këtë katrën e parë jo, nuk e mbaj mend. Jeni sigur që e keni marrë një katër të paktën? Po, sigurisht. Mund të ke qelluar në jetë në një herë në një katër. Po, ha pra, shqyrë, ja pra. Su duhet i vërtet? Se mbaj mend. Jam dhe vetë pësus. Po mirë, po katrën e parë. E mbaj mend se kam marrë, se kam marrë dhe 4, jo vetëm 10, po se mbaj mend se kur. Kështu që një student i mirë merr gjitha notat. Por ka njëri që se mbaj mend mësuesin e klasës parë? Unë e kam patur mësues, drejt i pas shpirti, se ka qenë një burr i mrekullueshëm që ka edukuar dhe ka arrit breza. Po katrën e parë mbaj mend. Të lutem. Kam marrë shumë. Faleminderit shumë. Ja pra, kjo ishte, tregoni vetëm të vërtetën. Kemi marrë më vlla 4, kemi marrë më, jemi shdëp më vlla. Kam folur me një person, me një prift, që tha, po, kur ti dhe festa që hidhet kryq i tha, ashtu? Ma sill Ergin, tha. Po ku do ta hedhi më? Po ku do ta hedhi më sa i shpëton gjithmonë kota? Jo, po është një lumi ose jo. Jo. Do flasim, si fillim një lule. Mirë. Tani, këtë 7 mars e pam që nuk ngeli asnjë njerëz nga ta, qeveritarët, ministra, zëvendësministra, kryeministra, pa postuar një foto me mësuesen e tyre kur kanë qenë të vegjël. Po mirë, gjest i bukur. Shumë gjest i bukur. Dhe aq shumë i duan mësueset saqë i kanë lënë mizerie. Jo. Gjithë vite. Pra nda ju duham shumë që t'ju lem mizerje. Jo, po qërën si e ka, për që të duhet, e kemi thënë disa herë në këtë emision, për qëfar të duhet paraja e vlerësimi, kur ti ke zemrën e madhe për të dhuruar gjithmonë. Kur ke TikTok, Milali. Kur ke TikTok. Që duhet zyshave pa gesa kur kanë TikTok, o Flore. E, më kam shkollë në TikTok, më interesim. Gjithsesi, Florën e kemi mbritur në fund sot. Shumë shpejt erdhi fundi sot. Shumë shpejt erdhi, po ju na gjeni në TikTok. Po, Mishera Lafit. Aty na gjeni më gjatë. Duke ju uruar një fundjavë pranverore sa më të qetë, të bukur e me lule që çelin. E me sytha që shpërthejnë, e me alergji që u shëndet. Faleminderit. E me zysha që ja vlen. Po. E me TikTok mbi gjitha. Lëm takimin javën tjetër, kujtes. Piranjat kapshojnë!